Përshëndetje dhe mirëmbrëma miq të MCN, jemi në hapësirën sportive të së dielës në skaner. Natyrisht janë zhvilluar tre takime deri tani të superiores, është zëruar java e parë, zhvillohen dhe dy të tjera nesër, do të ndalemi të flasim gjatë për fenomenet në tërësi. Futbollin pas pauzës ekipit kombëtar i riktheu dhe emocioni fort i derbit të Saintes me fitoren e Partizanit në Erlbenia, teksa java e fundit ngriti si pari ndje për ta mbyllur nesër. Natyrisht kemi rezultatet e para, sekundërgjia i përcjell, pra fitori e Vllaznisë në Korçë, Kuksi sot që mund laçin e shpërthimit me rikthimin e Josës, Dinamo City Teuta 2-3, një ndeshje më shumë se sa e bukur dhe me një përmbysje dursake, atëre ku askush nuk e mendonte, mbyllet nesër java me takimin Tirana Egnatia në orën 14 dhe Erzeni Partizani në orën 17. Ne do të ndalemi të flasim sot pra pikërisht për këto sfida të zhvilluara, por edhe për duke u ndalur dhe tek Dinamo. Italiani Di Biagio ka dhënë dorëheqjen, nuk është më treneri Dinamos, është pranuar kjo dorëheqje, ishte le të themi një zgjidhje logjike, do të thoshte presidenti Bardhi, paktën një komunikim të mëvonshëm telefonik. Ishte pa mundur, nuk mund t'i bëhe më barë klubit, por do t'na limit t'kasim gjatë. Suleiman Starova, përshëndetje, mi mbrëma, Ardi Beari. Ardi, përshëndetje, Pano Gjigjo. Mi mbrëma. Përshëndetje, Pano. Edhe kuratori i maratonës Tiranës, Alban Gjiani. Nga maratona e Tiranës, tek Tirana Ignatia Nese, mi mbrëma Gjiani. Natyrisht, emocionet forta dhe aty, dhe bërë lojtar katedre dhe aty, do në tënë. Është shkollë më vete. Jo, karierë, po të më thuash mua nesër, unë se komendoj do. Ishte një ftesë që nuk mund ta refuzoj. Jo, nuk thash që ta refuzoj, po them do stil në vete. Eksperienca nga Obersporti dy viteve ishte një eksperiencë e bukur dhe në pamundësi për të marrë pjesa është goxha masiv, duhet të jesh pjesa asaj, në mos unë mendoj që ose duhet të jesh të mbështesësh, të jesh në rrugë, ose të vraposh, po minimumi është që ne pam të përcjellësh emocione dhe mendoj që një lloj kontributi është. Shumë olimpik jeta, më thënë sa janë futbollit, sa olimpik, kështu që plotësohet dhe pasë. Olimpik Albania. Ermal Tahiri, përshëndetje Ermal, më mbrëma dhe Bujar Prejqa me Moviolën. Shkoj me njërë të shifrat. Me njërë të shifrat, i përcollëm edhe rezultatet e Abisnet Superiore. Klasifikimi shikon e Gnatia në vëndin e parë me 16 pik në pritje takimit me Tirana nesër. Partizani 14 pik në pritje takimit me Erzeni nesër, po ka dhe ndeshjen e prapambetur me Teutën. Laçi 13, Tirana 13, ndeshje më pak, Vllaznia 12, Skënderbeu 12, Erzeni 11 pik, luan me Partizani nesër. Teuta është ngjitur në kotën e 11 pikve, Kuksi 10, Dinamo City 7 pik. E shohim edhe rezultatet, klasifikimin e kategorisë së parë. Ka nisur java me fitoren e flamurtarit me Elbasanin 2-1, sot rezultate të tjera, Korabi Bureli 1-0, Bylis Lushnja 1-0, Kastrioti Vora 2-3, Tomori Besa 2-2 dhe Luzi Vogël Apolonia 0-3. Kryeson Bylis 22 pik, kategorin e parë, pas 8 javësh, mëtej Apolonia 17 pik, Elbasani 16, Vora e Flamurtari 15 pik, Korabi 11, Tomori 10, Kastrioti 9, Lushnja 7, Besa 5, Bureli 4 dhe Luzi 2 pik. Ky është klasifikimi i kategorisë së parë. Pa u mburkoh, ndalemi si tek kronika që prodhoi gola dhe ngjarje, dhe duke u ndalur dhe tek fenomeni Dinamo. Dinamo Teuta, Dinamo City Teuta në Elbasani, Elbasani Arena Stadium, natyrisht aty ku fundi lojës shoqërua edhe me një shi të frikshëm, dhe në fund fitimtar dolën futbollistët e Edi Martinit. Kronika dhe kthehemi në studio. Një fitore e çmendur në një shi të çmendur në këtë kampionat të çmendur. E ku natyrisht gjithçka mbyllet me avantazhin e Teutës. Vetat Bardhi nga tribuna vit nuk i beson të syve. Ishte sekondi fundit dhe e shikon vete në 2-3. Teuta ka bërë atë që ndoshta edhe vetë Martini nuk e beson të mrekullin e Elbasan Arena. Djem të ditit për mbysën 3-2 Dinamo në një nga ato sfida për zemrat forta, pasi goli fitores erdi vetëm në frymën e fundit pas 7 minutave të kohës shtes, dhe në anën tjetër i dham shtysën e fundit trenerit Di Biagio, i cili me një gest fisnik detyrohet t'i jap fund aventurës së tij tek Dinamo, pas vetëm një faze me një bilanc negativ
dhe me shumë probleme të lëna pas. 9 ndeshje, 7 pik. Di Biagio është më se i bindur dhe nuk va as pak në pozitë presidencën, por largohet e çdor nga kontrata 2 vjeçare. Tekniku italian hedh në fush treshën e qendrës mbrojtjes formuar nga Mesa, Beirace e Hoxha përpara Recepit, Gudi Abi me Zabërgjan përpara tyre dhe Marko e Prodani nga krahat. Në sulm dyshja Denison Kacori dhe Smaçi në mbështetje të tyre. Martini në kraun tjetër luan me Demën në port dhe ja zgjie Qaqi përpara tij. Nga krahat kryeja e Gjinollari ndërsa Diga përpara mbrojtjes formohet nga Beqja e Daja në sulm, i vetëm Daci dhe prapa ti, treshja Gjumsi, Fili e Peposhi. Sfida nis me një rast të dyshim për Dursakët, cilët pretendojnë 1000 metrësh për një prekje të topit me dorë, por arbitri bën me shenjë që lojat vazhdojnë ndërsa Gjumsi shpërdoron duke goditur jashtë. Dinamo reagon dhe del përpara me Denison, i cili futet në zonë dhe rrezohet duke pretenduar penalti, por loja vjen. Pak minuta më vonë, janë miqt që sulmojnë nga krau i djathtë dhe Daci mundohet të gjejë goditjen e fortë për të rrezikuar, ndërsa e djathta e tij përfundon jashtë. Në minutën e 19, Zabërgja provon me një goditje nga distanca dhe Dema reagon në mënyrën e dur. Pak çaste më vonë, sërish Zabërgja ka një mundësi shumë të mirë nga fare pranë, por me kokë devion jashtë. Nuk shënjestron siç duhet as Gjumsi me të djathën nga jashtë zone në minutën e 23 dhe Recepi kontrollon trajektoren. 4 minuta më vonë, Shfili që ka një mundësi të artë, por topi i goditur prej tij devijohet nga Hoxha dhe përfundon mbi transvers. Goli që zhbllokon sfidën shënohet në minutën e 32. Zabërgja gjuan drejt portës, topi përplaset në shtyllë, mbrojtja nuk largon dot dhe për Kacorin nuk është e vështirë, madje fare re ta dërgojnë rjet. Fest për Dinamon dhe tashmë ajo e shikon veten avantazh 1-0. Teuta mundohet të reagojë dhe ka një mundësi me Gjumsin, i cili godet me gjysmë rroveshat, por Recepi i pret i sigurt dhe më pas nuk ka më kohë për asgjë pasi skuadrat i drejtohen dhomave të zhveshjes. Në pjesën e dytë nis me të njëjtat formacione, ndërsa Dinamo gjen edhe golin e dytë. Blut shfrytëzojnë më së miri një kundërsulm dhe Denison pasi përshkoni vetëm gjysmë fushën kundërshtare pas një inkursioni të shpejtë nuk gabon përballë Demës dhe realizon edhe golin e dytë. 54 minuta lojë dhe Dinamo udhëheq pastër 2-0. Por futbolistët e Edi Martinit nuk demoralizohen dhe vijojnë të sulmojnë. Këmbgulja e tyre shpërblehet në minutën e 72, Peposhi dërgon topin në rjet dhe arbitri anullon, ndërsa pas komunikimit me sistemin VAR e cilëson të rregullt golin. Shifrat ngushtohen dhe rezultati shkon në 2-1. Gabon Ansori, teksa korrigjon Rusta. Di Biagio tenton të ndryshoj diçka dhe largon nga fusha e lojës Kacorin e Prodanin, ndërsa Beirace prek topin me dorë brenda zonës dhe Teuta përfiton 1000 metër. Shfili merr përsipër ekzekutimin dhe nuk gabon duke shënuar golin e barazimit, ndërsa shifrat shkojnë në 2-2. Edhe në këtë rast gjithçka vendoset nga sistemi VAR. Loja i drejtohet 7 minutave të kohës shtesë në një shit të çmendur dhe kur mendohej se skuadrat do të ndanin nga një pikë pikërisht në limitet e saj, Jasgji shënon golin që ka vlerën e 3 pikëve duke i dhuruar skuadrës së tij një përmbysje spektakolare. Festa në Elbasan Arena është e gjitha për Teutën që merr maksimumin nga kjo përballje dhe bëhet gati për ndeshjen e radhës me Partizanin e Niko Dovana e para për fazën e dytë, por pa luajtur ende të parën e fazës së parë. Ndërsa Dinamo City pas humbjes së dytë radhazi prek fundin e klasifikimit duke mbyllur me vetëm 7 pikë fazën e parë dhe me mbrojtjen më dobët mes 10 ekipeve të superiores, pasi 17 golat e psuar deri tani janë treguar si qartë një ekipi që ka shumë për të korrigjuar dhe për të ndryshuar. Tashmë Dinamo është pa trajner. Di Biagio vendosi të largohet, ishte koshient, fisnikria e tij nuk e la më atje. I duhet gjej trajner presidentit Bardhi, por më shumë i duhen edhe pikët. Koha shtrëngon. Bëhet eroi për të rrëmbyer pikët. Ajo që duhet të korrigjojmë është pësimi i dy golave. Unë e disha, sepse me këtë modul lojet kemi shumë përparësi, se hu patë në shumë raste, por kemi edhe probleme në fazën defensive. Kështu që ajo që më duhet të punojmë edhe të rregullojmë çdo ditë është mos psojmë gola, sepse me të vërtetë i thu kemi nevojë për një sulmues, por shënojmë 3 gola dhe psojmë 2. Ajo që më dhe më tepër është pësimi i dy golave. Kthehemi në studio, po përpara se të nisim bisedën, ndjekim dhe Di Biagion, lash enkas më vete, sepse ishte, le të themi, mesazhi i një dorëheqje publike dhe i një diçka e parevokueshme. Di Biagio. Atëherë, pyetja ime është kjo, a ke më besim ke kjo skuadër dhe a ka ardhur momenti për të larguar? Io ho tantissima fiducia in questi ragazzi. E, però io nella mia vita sono stato sempre una persona corretta, sincera e onesta
ed è per questo che stasera mi dimetto. E quindi puoi dire questo tranquillamente. Unë gjithë jetën time kam qenë një njerëz i ndershëm, korrekt dhe i sinqert, dhe për këtë arsye sonte do t'jap dorëheqje. Nel rispetto di una società importante, di una storia importante qual è quella della Dinamo. Me respekt të një klubi të rëndësishëm si Dinamo dhe një histori të paqë të rëndësishme siç e ka klubi Dinamos. Non sono riuscito evidentemente a trasmettere quello che avrei voluto a questi ragazzi che comunque hanno dato tutto in qualsiasi allenamento, però poi in partita si poteva fare sicuramente meglio. Ndoshta nuk kam arritur të transmetoj këtyre djemve gjithçka që kisha, por në përndeshje sidomos duhet bëni akoma më shumë. Quindi sono qui per ringraziare la società per l'opportunità che mi hanno dato, perché è una grande società, ha grandissimi obiettivi e sta facendo veramente molto per questo club. Jam këtu për të falenderuar rreth par drejtuesit dhe shoqërinë klubin, domethënë sepse është një klub me histori të rëndësishme, e cila dhe drejtuesit po bëjnë një punë të jashtëzakonshme për ta ngritur lart. Ripeto, siccome sono una persona che nella mia vita ha fatto dei valori importanti, quelli dell'onestà, rispetto, la base dei miei principi. Duke qenë se gjatë gjithë karrierës time kam pasur ndershmërinë dhe sinqeritetin në bazë të parimeve të mia. Lascio il contratto logicamente di 2 anni perché non mi sento bene, non mi sento nella situazione in cui divento di peso per una società molto importante. Dhe pikërisht për këtë arsye që thash, unë do heq dorën nga kontrata ime për 2 vjetësh, sepse nuk dua të jem peshë për këtë klub, për klubin. Penso che nella vita i valori, il rispetto e avere considerazione massima di situazioni come quella di adesso valgano molto di più di una partita. Sepse mendoj që në jetën e njeriu respekti dhe ndeshmëria në karshi situatave të caktuara, siç është kjo, vlen më shumë se sa fitoria në një ndeshje. Ishte dhe largimi pa revokueshëm, natyrisht më nis me 2 kolegët fillimisht më pas për të vjuar dhe pjesën teknike. Do shta pano Ilban Nesër do kishte vlerë foto ime atë bardit me Gjes Shenjë. Mund të ishte më pezante, do merrte më konotacion, tashmë patrajnë. Megjithatë, në fokusin dhe në perceptimin mediatik, ishte e pritshme. Për te isha kas, sepse vërtet Nesër do bënë lajm të madh ajo foto që ke bërë me trajnerin e pezulluar të Tiranës edhe me presidentin e Dinamos, por mendoj që sot Di Biagio ndoshta ka bërë veprimin më të dur që ka bërë në këto 9 javë. Do të thënë largimin nga një skuadër që ndoshta nuk kishte më çfarë të jepte. Unë duke parë ndeshjet e Dinamos, të paktën nuk pash që kjo skuadër të kishte karakter. Karakterin e një këton gjithmonë trajneri, timonieri. Dhe ndeshje të tilla si kjo e sotme, ndeshja si me Tiranën që ishte duke e fituar dhe pastaj e humbi komplet. Dhe ndeshje, mbaj mend disa ndeshje që ekipi çthuret fare, pjesën e dytë, ndoshta edhe me Partizanin, tregon që ndoshta kjo skuadër nuk e ndiqte më këtë trajner, ose ndoshta ky trajner ishte larg realitetit shqiptar. Të marrësh kaq pak pikë në një fazë, të pësosh më shumë gola nga çdo skuadër në një ekip që është i mirë investuar, do të thotë më së paku që nuk e njeh realitetin shqiptar dhe nuk bën për këtë skuadër. Dhe më duket te Dinamo, sepse sot ishte një humbje që djeg. Domethënë i vetmi që mund të ketë qarë në këtë humbje mua më duket sigurisht vetëm presidenti. Vetëm Matt Bardhi, sepse gjithë skuadra më duket sigurisht një tufë se është pak e rëndë që të thuash fjalën mercenar, po rocktarësh të cilët veshin një fanell të një ekipi që është edhe ai një nga ekipet me më shumë trofe në kampionatin shqiptar dhe të katandiset në kaq javë me kaq pak pik, me kaq shumë gola të psuar, pra më duket një situatë shumë e rëndë. Dhe trajneri gjithmonë në situata të tilla, trajneri është ai që duhet të largohet. 9 javë, 7 pikë Alban. Gjesti fizik, për vërtetës, nuk mund t'i varë, le them, nuk mund t'i bëjmë barë shoqëriste. Edhe 7 largime trajnerësh që janë vërtet shumë për një fazë kampionati. Kam betur pa lëvizur trajneri Ignatias, Vllaznis, Skënderbeut dhe Erzenit. Të gjithë
të tjerët për arsye të ndryshme kanë lëvizur minimumi nga një trajner. Përmendimet janë shumë, ndërkohë që Di Biagio kanë përshtypjen që ndoshta bëri mirë, le të themi që bëri pritjet të xhiron e parë. Për mua më duket ok, vendimi është i drejtë, por pyetja që ngre është a i zgjidh Dinamo problemet që ka me largimin e trajnerit. Kjo bën shumë sens, dhe këto ta flasim. Dhe për mendimin tim, sado tani un pashat golin e fundit, domethënë një skuadër në panik. Por po kjo skuadër ishte ajo që transmetonte ide dhe verkalizonte bukur për të çnuar golat e parë që e bëri thuajse të sigurt fitoren. Po kjo skuadër shpërfytyrohet pastaj në pjesën e dytë dhe nuk ka atë identitetin e saj. Mos ndoshta vallë kësaj Dinamos i kemi kërkuar të gjithë në opinioni më shumë se që ka potencialin vet, dhe pastaj dalim tek trajneri. Trajner i cili kur erdhi emrin e ka të madh, por bilanci i tij si trajner në eksperiencat që ka patur nuk është se ka qenë pozitiv, me këtë nuk dua ta paragjykoj, se s'do të thot asgjë. Kemi trajnerin e kombëtarëve shqiptar i cili vjen nga një shkarkim në Francë dhe vjen bën mirë me kombëtarin ton. S'dua të hy fare te kjo pjesë, por që hyri në një vorbull nga e cila nuk po dalin dot. Skuadra mendoj që skuadra e ka humbur për mendimin tim pjesën më të madhe, 90% e humbi në ndeshjen me Ignatian, Rogozhin, me ato zëvendësimet. Një raport që për mendimin tim do ishte shumë i vështirë për t'u rivendosur. Largimi me Mushajt mendoj që ishte edhe kjo një lloj shenje për një mos mbarvajtje të situatës, të punës brenda skuadrës. Dhe pastaj nuk duhet flas, dhe tha dhe Pano, për sa i takon Tufës, që dhe ata do të marrin të gjithë nga i parë tek i fundit, do të marrin përgjegjësitë e tyre, sepse në qoftë se psohet ai gol ashtu në fund, apo në qoftë se janë psuar dhe golat e tjerë, janë 17 golat psuar. Okej. Dhe statistik, kjo është një fazë e parë, shumë e dobët se sa edhe Dinamo e shkë. Dinamo e shkëmbi. Dinamo mori 11 pik në fazën e parë, kjo ka marrë 7 pik. Dinamo kërkon trajner pra. Megjithatë, fakte Starova ka qenë një nga, le të themi, zërat që e ke suportuar, nisur edhe nga bon sensi jot dhe për të vetë faktin si një ish trajner apo lojtar i fisëm që vjen dhe ishte një reklam dhe për futbolin shqiptar e tjera. Megjithatë, enough is enough. Dhe në një lloj mënyre erdhi dhe fundi. Në djenin time, Di Biagio këtë lëvizje e ka bërë edhe pas ndeshjes me Ignatian, por drejtuesit e klubit nuk ja kanë pranuar, i kanë dhënë edhe këtë mundësi të sotme, apo më saktin ka dhënë edhe këtë kohën, por në një lloj mënyre, kam përshtypjen që nuk ishte çartimer të më ekipit? Kolegët thanë shumë gjëra, po kur trajneri Gerdi ka, siç e dimë gjithë, që merre me këtë punë, ka për detyrë që skuadra që të luaj mirë, të jetë vendosur mirë, të jetë në ekuilibër, edhe të qoj sulmuesët për para portës, po topin në rrjet, ta fusin lojtarët, jo trajneri. Çka do të thotë që trajneri ka përgjegjësinë e vetë për këtë gjendje të Dinamos. Kujtojmë ndeshjen e parë, që ishte një ndeshje modeli, kemi thënë gjithë, dhe për hir të asaj ndeshjes, gradualisht niveli i kësaj skuadre erdhi në rënje me oscilacione të mëdha, që edhe luan mirë, pasaj humb ndeshjen, luan mirë, shpërfrytërohet, dhe dorëheqja që e ka bërë si zotnik, ka, sepse nuk është e kollajshme, ka pasur një kontratë konsiderueshme, kontratë europiane, jo shqiptare, edhe e ka lësu klubin këtë drejtim, ka dhënë dorëheqjen dhe në këto momente s'ka gjë më të mirë se kjo në thonjza, sepse lojtarët nuk zëvendësohen, trajneri është ai, dhe në këto raste trajneri që vjen mundet t'i shtrëngojë çik frenat skuadrës edhe gradualisht bëj ndryshimin, sigurisht që ja blen për t'u pa më pas pastaj ajo vllaf që tha dhe Gjihani, që sa do të jetë, sa të vlefshën janë këto lojtarë. Çfarë pune ka bërë mangut ky trajner, që sigurisht, siç e thanë dhe kolegët, që nuk është se ka pasur një CV, ka pasur një CV të fillimit që ishte për të respektuar si trajneri ujse njëshit italian, që është gjë e madhe. Pa e mund të merret edhe me, s'po them me misira, pa mund të merret edhe si ish lojtari i Interit, si i Romës, me konjunktura. Edhe me konjunktura. Edhe pastaj ajo që
që ne kemi thënë këtu është kur trajneri ka një CV të pasur si puna e Zekit që apo trajnerë të tjerë cilët janë aktivitet. Se këtë trajnerë shumë mirë që qëllon një vit që nuk ecën, ne kemi dajen për shembull nga më të mirët, nga më të suksesshmit që nuk ecën ke Partizani për shembull. Po në rasti këtij ky ka përgjegjësi shumë të madhe dhe në momentin më kritik tash jep dhe dorëgjën edhe dhe shikojmë tash se si do ndryshoj për herë trajneri i ri që vjen, do ta ndryshoj të paktën mënyrën e lojës që të garantoj loje, sigurisht që neshë ka dhe shumë, ka akoma janë. Për të parë se kush do vinim pak këtu, Ermal, nisur u azoj ato që theksoi Albani, mos ndoshta i kërkuam shumë më tepër se ç'mund të jepte kjo skuadër? Ose mos ndoshta ju kërkua, o mos ndoshta u vu përpara këtij presioni. Edhe kjo skuadër, kjo është për ta parë tani. Nuk mund t'japim shumë se kaq. Ta nisim nga fillimi. Erdhi në një kohë që kishte një muaj kohë për të bërë çdo lloj blerje dhe për të formuar këtë ekip, sepse nuk është se erdhi në fund edhe gjeti këtë ekip, por mercato vazhdoi dhe vazhdoi deri në 1 shtator, kështu që i kishte gjithë mundësinë për ta bërë. Kjo është një rahën. Nga ana e dytë është që kemi parë shumë diskutime këtu në panel që kemi thënë që ka pas dhe lojtarë që këy ka parë dhe nuk kanë shkuar te Dinamo, kanë shkuar dhe po shkëlqejnë nëpër ekipe të tjera. Kjo është e dyta. E treta gjë është akoma më kryesore është që asnjëherë ne nuk kemi kërkuar që Dinamo të jetë në kaçën e parë, por ndeshja me Tiranën na dha një shkëndi që Dinamo është mirë këtë vit dhe mundet që të eci përpara. Na i dha vetë shkëndijat, nuk është sepse e kërkuam ne. Ndoshta edhe klubi nuk e pompoi siç e ka pompoi 2 vjet përpara që do të dali. Ishte shumë me këmbë tokë. Por ajo shkëndija që na dha, ndoshta na vuri në gjumë, megjithatë ne e kemi thënë. E treta është mos nxitimi. Trajneri bëri shumë mirë që i dha dorëgjën sot. Duhet për mendimin tim të kishte ikë akoma më përpara, por mos nxitimi dhe ardha një trajneri tjetër, sepse Dinamo nuk është më një klub, s'duhet konsideruar një klub i shumë kupave dhe një klub që ka i pesh dhe fanel shumë të madhe. Duke pasur parasysh që edhe jam dakord me Panon që vinë shumë lojtarë dhe punojnë me marrë të rrogën dhe të ikin, nuk kanë as grindën. Se ti je 12-0, nuk është vetëm problemi vetëm i trajnerit apo i rreshtimit taktik, po janë të gjithë lojtarët brenda që duhen të marrin përsipër. Dhe nëse ti nuk merr përsipër, do të mbash një rezultat dhe të psohesh dhe të bësh pjesën e dytë. Ashtu siç luti Dinamo, jo, deri në janar s'ka çfarë të bëj lojtarëve. Po pra, nuk i takon Dinamos, nuk diskutohet. Por ardhi një trajner i ri, mund ndryshoj anën psikologjike, mund ndryshoj grindën, mund ndryshoj dashurinë për fanelën dhe më e ajo që mendoj unë më e sigurta që mund të jetë, ndoshta kolegët tu mund të më thonë dhe jo, është konsolidimi i një 11-çe që nuk e ka pasur asnjëherë Dinamo në 9 ndeshje të fazës së parë. Pse? Dhe kjo ndoshta mund sjelli dhe një çik rritje psikologjike të këtyre lojtarëve që ka që të shkojë deri në janar. Se mos harroj, 7 pikë. Faza 2 nuk është e lehtë, në 9 ndeshje nga 27 pikë i duan 18 apo 17 apo. Po fundja vjen Tirana direkt, po pra, që para, Tirana pa Dinamo. I duan 18-19 pikë për të kaluar dhe për të shkuar të paktën në mesin e ose afër të katrave. Po. Por nxitimi do jetë shumë i keq dhe marrja një trajneri me shpejtësi mund të bëj dëm akoma. Mund të bëj dëm. Ardi. Po me sa dim për të vijuar atë Ermalit, me sa dim ndihmësi i di Biagio është italian, nëse ju mendoni Ermal që mund të jetë akoma ai të vazhdoj dhe të mos nxitohen për të zgjidhur një trajner të ri, unë nuk besoj se është zgjidhje. Unë them që zgjidhja drejtuesit duhet ta kenë gati, ndoshta brenda familjes së tyre që e njohin ambientin e Dinamos edhe mund të kapin ato. Mund të kenë gati një zgjidhje emergjente për Tiranën, me të gjitha gjasat ndoshta rikthehen prapë tek Mehmeti vetëm për Tiranën, dhe për të marrë kohën për sepse në perceptimin tim Mehmetin kishin bëri shumë mirë. Në perceptimin tim më kollaj se ka Dinamo dhe Mehmetin se ka një skuadër. Në perceptimin tim një klub, sido kur e shef që rezultatet nuk po i hecin, nuk e lën në fund që t'i japë dorëgjën trajnerit, po duhet të jetë përgatitur më përpara, qoftë në ndeshjen e 5. Na indicia që dha Gerti që merr rrobashin. Edhe ndeshja e 2 javë përpara se ishte edhe ndeshja me kombëtare, duhet të kishin kohën për të vepruar dhe për ta pikpikasur ndoshta një trajner tjetër për të qenë në këtë Dinamo dhe në këtë emër dhe me këto, më fal, Gerti ta mbaroi të fundit dhe me këto katër sponsorë.
Se janë 4, nuk është më 1. Absolutisht, po nuk e di më 4-1, 4 apo 1. Normal, një president është atë bardhi të... Ai është presidenti, nuk është pjesën bazike. Po, to 4 pasaj janë, okay, është pjesë atyre, po manovrat financiare më shumë, pjesa bazike e Luanit nuk i mungon. Pjesa bazike e Luanit është është ardhi, po. Ai është ai që rrit pranë ekipit, ai që di në detaje gjithë problematikën e ekipit dhe në fund fundit ka edhe të drejtën e vendosjes të vetos. Po për të kthyer te ajo që thot Ermali që stabilizimi i një formacioni. Të paktën versioni zyrtar ne dim nga shtypi apo edhe nga komentet mbas ndeshje është një nuk ka pasur një formacion të konsoliduar për shkak të mungesave. Hoxha kthehet sot në këtë ndeshje. Ka pasur dëmtime të tjera Andoni po ashtu. Ka pasur në ndoshta në ndeshjen e dytë apo tretë prova të tilla të tipit me Krasniqin, po themi, para mbrojtjes dhe me lojtarët e tjerë, Bardhi, Patrik Bardhi që hyn e del, pra nuk është konsoliduar edhe për shkak të dëmtimeve. Unë nuk mendoj se Dinamo është pa organik. Po ta marrim sot, të shkojë ndeshin, ishte një ritëm i admirueshëm, ndoshta edhe nga kushtet e fushës së. Po kishte përpara një Teut, një bebi Teut, aq më tepër në 20 minutat e përmbysjes së madhe po themi. Mos i futemi në ndeshje se do t'jap minutat edhe tek ajo, jo, po të bëj vetëm një për të bërë vetëm një krahasim të vogël. Në pjesën e përmbysjes 20 minutat e fundit kishte përpara 4 sulmues, një ishte 2004, një 2005, një edhe dy ishin 2003. Një skuadër që nuk i ka emrat e Dinamos. Një skuadër që me kontingjenti që ka Dinamo, nuk mund të ishte kursësi në këtë gjendje që është. Sepse jo vetëm që ka njerëz me cilësi në përbërje, po ka edhe njerëz me eksperienca të gjata në futboll. Po ti marrim një nga një, që nga Porta po të fillojmë. Recepi është portieri kampion i vitit fundit. Bejraçi është një nga lojtarët që kanë qenë në qendër të vëmendjes së merkatos së verës. Hoxha është me një barë eksperiencë në kurisë. Ka ikur kampion nga Shqipëria. Ka ikur kampion nga Shqipëria. Me sushori qendrës. 2-4, Prodani me Markun. Gudja Bi. Është një nga me sushorit më të mirë që ka... Gjash që ka... Ka skuadrën, pra. Tim. Dy krahët që thot panua. Prodani dhe Marku. Denison, Kaçori. Zabërgja. Zabërgja, që është një potencial i madh. Pra, unë nuk e shikoj Dinamo pa kapacitet. Pa gjë, me gjithë. Loran është në stol, element për ndëruar. Atëre? Atëre? Nuk funksionoj. Zbën të një lloj mënyre. E mirë. Si mirë. Okay. Po si mirë. Dakor, tu të del konkludimi. Me theme sistem. Ok, në regullë. Edhe një tjetër pjesë. Do të nxifemi, që të themi? Duket sikur po flasi për një skuadër futbolli dhe po flasim vetëm për trajner, lojtar edhe president. Më i pafajshmi në këtë mes është presidenti që me sa di unë tek Dinamo nuk ka mungesa po themi financiare. Dhe jo vetëm si vjet. Në çdo vit. Që në shfaqjen e çikur e ka marrë Dinamo. As fushë, tani po të marrësh shembullin, Dinamo është një nga skuadrat që ka ardhur nga kategori e parë. Po të marrësh shembull Skënderbeu, kategori e parë Dinamo. Çaja Curie bën Skënderbeu me një buxhet sa gjysma e Dinamos, Çaja Curie bën Dinamo me dy fishin e buxhetit të Skënderbeut. Nuk duhet të përjashtojmë edhe diçka. Klubi ka struktura. Presidenti paguan gjitha të staf deri te trajneri. Ka drejtor sportiv, një nga drejtorët sportiv më të suksesshëm në Shqipëri me kohën e Skënderbeut, që është Fakiç. Ndoshta duhet të bëjë përgjegjësi dhe. Po patjetër. Shikoni Partizanin ka marrë përgjegjësit drejtori sportiv me drejtues skuadër në momente të vështira. Pra duhet të marrin përgjegjësi njerëzit që kanë vajtur për të marrë përgjegjësi. Drejtues i projektit të Dinamot, i projektit sportiv, flas gjithnjë, është Haris Fakiç, nuk është Bardhi. Bardhi paguan, ka drejtor sportiv, ka trajner, ka drejtor të tjerë, nuk e di se çfarë. Dhe ai duhet të marrë përgjegjësinë e drejtor e një projekti sportiv. Dhe drejtori sportiv duhet të zgjedhë për mendimin tim trajnerin e ardhshëm të Dinamos, që të jetë një projekt që ka dikush përgjegjësinë. Se kush do të teket? Në qofë se është tim presidenti me fut një trajner, drejtori sportiv nesër dhe do t'i thotë te po ky ishte trajneri po, që mësove. Po, për rastin konkret, paro, duke që trajneri ju fut nga dritarja, këshu që një loj mënyrë nuk është ta marrë kështë si mas organikës. E mbylla këtë kapitull, unë po them këte i etuti. E po, pa qënë trajneri, se ka një shprehje pano që thorë një trajner i dobet e prisë skuadrën e farfeje që është vështirë të rregullosh. I miri 30% kanë dorë, po të qasi me gjune e përqindjes.
është për të parë, ne thashë është për të parë, dhe më tonë, sepse gjithë të sekundarë, me fakit që me gjithë tjetë, kur ti e ke fillu, si, që në fillim, që ke marë skuadrën, ke bo seleksionimin, ke kërku lejtarë, ke refuzu lejtarë, si që në rezulton, përgjësia shumë e madhe, dhe ke pas kohën shumë të madhe në dispozicion, financat s'kan mungu, Po politikën sportive të klubit se bën trajneri? Trajneri e bën, trajneri thotë unë me këtë skuadër bas objektiva, duhet ky lojtar, ky lojtar, nuk kam një gjuhë në një pak kënaqësi nga Di Biagio për lojtarët. Apo tha javën e kaluar që s'kisha tjetër. Jo, ja, fillim themi ne mrapa, mrapa për justifikim. Ai justifikimi mbaroi, e aq kishte shkonte justifikimi se kjo e sotmja ishte fundi dhe s'kishte si vazhdonte më. Kështu që To janë fështësit kur fillon kriza. Kjo është një krizë dhe kriza do përballu. Por problemi është, ne thashë, kesh frena dhe forta që mos shkosh pikjavë. Okej. Okay, ma është me frena mirë në përmjet veprimeve me aftësit e Fakiçit, e presidentit, e trajnerit që do vi kryesori, se qatë do kjo skuadër, se qatë do me këtë kontingent, njerë, më nërë loj, se qatë do, sepse aty hyn goli dhe katër lojtarë duke pa minutë fundit se çfarë po bëhet ke porta, kupton? Ka dhe gjona që e rëndojnë shumë këtë. Erdhi moment Alban që Sarova nisur dhe nga kjo që unë e përktheva si një dorëzim, kuptohet, sepse aty kanë bëj pikët, edhe sikur desh të thoshte ndërreshta që nuk kam çfarë të bëj më kësajt. Se skuadra. Edhe më shumë atë lexova. Unë nuk kam çfarë të bëj. Nuk kam çfarë të bëj, shikota që se çorientoni ato që na ni gjojnë. Jo, një sekond, nuk kam çfarë të bëj. Deduksioni siç e kuptova unë, jo se e tha ai ashtu. Ja, mirë pra mirë. Pak e tha ai. Nuk kam çfarë të bëj, ishte Sarova. Nuk kam çfarë të bëj është kur skuadra lu mirë. Atë kanë dorë tani. E ka detyrim që skuadra të luajë mirë, të jetë në ekuilibër, të jetë gjithë dhe pastaj fati që xhepi djat, ha, suksesi këtu, mos suksesi ke tjetër. Po nuk kemi këto pozita. Jemi pozitë që kjo skuadër është më dopta e gjithë superiores. Dakor, ta s'kam çfarë të bëjnë këtë prizmë. Dhe përgjithësia... Poqa, po, Alban. Dhe gjysma e ekipeve ka shtuar nga tre gola. Ignatia, Partizani, Tirana, Teuta, tre gola ka shtuar. Dy ka shtuar Erzeni dhe pjesa vetëm Laçi nuk ka arritur të shnojë gol. Pra, goli është vjen lehtë shumë fare. Mbrojtja më e dobët e kampionatit. Edhe pse emrat siç e përmendi Behari këtu, unë shoh emra shumë serioz, ëh. Marku, Hoxha, Beirace, Prodani... Ne kemi me që jemi ke... Gudjavim ka në shqeshën të mirë. Me që jemi ke kjo diskutim, brënda kësaj faze, kemi pas kuadre që kanë qenë... Kanë dhonë sinjalet për mbrojtje probleme në fazë defensive, dhe kanë punu dhe janë rrugullu në fazën shumë shpetë. Kuksi, bra? Një skuadrë që punon shumë fazë defensive, që i ti ku i ka defektet, ka mundësi të rrugullohet shumë shpetë. Ske që i bo fazën sulmuese, e do ka vëshqësi më të mëdha. Ok, po shkojmë te Kuksi se do kemi kohën. Megjithatë, jemi në një situatë ku është pa trajner, nuk e bëjmë ne zgjedhja të bardhi trajnerin bashkë me stafin e ngushtë, ndoshta edhe me Arisin, ajo që thekse e panor bënte shumë sens. Pak që një lloj përgjegjësie mban edhe drejtori sportiv, për vërtetës mos shkarkojmë çdo gjë te Di Biagio. Di Biagio ka pjesën taktike. Shiko, dhe në fund fundit u tregu Gjerdi, edhe dy fjalit do ne pranosh për thon gjithë si është historia. Është ndru preparatori atletik gjatë rrugës. Po. Me Musha e Bdoreqen se gjatë më është i zënë. Problemet nuk kanë shkuar drejtim dhe gjithmonë kur nuk shkojnë këto probleme, përgjegjësi kryesor është tani. Do kur të vëmë harmoninë në skuadër, harmonia në skuadër vehet që nga ai punojnësit që ndihmojnë për bazë materiale, që nga kuzhinieri, nga shoferi. Do dalë shtaj slogani, o një? Jo, më po dalë që ka... O zotri, ka ndryshu brënda, tikën së vëndës treneri, tikën preparatori atletik, po to janë sinjareve që nuk ka shku puna mirë. Do dalë ashtu, do t'i unha bidhe me këtë kusmen konsiderat të gjonë, që do marë? Më bëjqefi sot nga rështimi, si që doli. Po, se ti the, është me këmë në tokë. Me këmë në tokë nga tre letarë mbraba, tre dhe thash që ky e ka kthyrë në ashtu siç lyn në italian që mos psoj gol dhe çfarë dalin sulm se lojtarët edhe mund të ketë. Por unë nuk pash taktik, disiplinë taktike brenda lojtarëve. Asnjë nuk mban pozicionin e vet. Po s'kishte më asnjëherë ska dalë. Asnjëherë ska dalë as Beraçe, as Hoxha, as Mesa. Po. Asnjëherë nuk kanë dalë, nuk e kanë braktisur. Asnjëherë dhe prapë ishte me problematika. Me prapë problematika shumë të madhe. Defekti më të madh. E dyta. Dinamo shkonte me 2-0. Defekti më të madh kishte Teuta që ja drozoi nesër me atë gabim
të golin të qendrës. Që e qoj rezultatin 2-0, se s'gje lojë për 2-0. Pra e kapi për shumë bukur. Kupto? Po. Po këtë gabim nuk e bëndo, ato pun gabime tjera, të lojë tjetër. Po tjetër, pra për këtë po të them. Ok, mirë. Për të mos kaluar në ndeshja dhe diçka dhe një fjallë. Qarkullim topi, t'jesht 2-0, mos mash topi. Ermar, do kalujem pas taj të këtë ndeshja. Në total, edhe për mendim nuk e di, do më thëmë, po në ndeshje nuk ta kanë ngëror njerë skuadra. Me thënë vërtet, ne jemi munduar, kemi bon sens, ok, bëri një lojë të mirë me Tiranën, apo në total nuk e vëra asnjëherë. Nuk ka qenë wow, nuk ka bërë wow. Edhe sot. Por ashtu sot që shkoi 2-0, shkoi 2-0, prapo nuk. Po qartë, po shikoj ndeshën. Po lutet e uta shumë mirë. Po edhe diçka, se nuk e thash më kot atë që sot nuk pash pik lotit tek asnjë prej po themi tek pjesëtarët e Dinamos. Ka qenë ardhi për të tërë. Jo. Ore, i mungon, është duket e parëndësishme, po identiteti dinamovit. I mungon shumë një skuadrë, sepse është një skuadrë që ne e dim shumë mirë, që ka 18 tituj kampion. Po tani, sot e Dinamo, unë nuk gjej një figur përfajsuse që ka bërë historinë e klubit, pra dhe trajnerët që përfliten të Dinamo, nuk janë ishtë dinamovit. Por e duhet një njeri që t'ja injektoj kush është kjo skuadrë. Kjo skuadrë që në vitet e 10, po themi maknistë e gjithë Shqiprinë me lojnë që bëndë. Ata nuk e din fare kush është Dinamo. Ata e kanë dëgjuar të në kumba. Pikë imazhi. Po pa tjetër, identiteti i këti klubi. Identiteti i këti klubi, që ti dhëmë kur humbet. Ok, kur e vazhdojmë bisedën. Edhe tifoz s'ka shumë në stadium, dhe duket sigurisht një skuadrë jetime. Tifoz fare, më shumë. Vedëm arë bërë jetime. Tifozot është një tjetër braktisje. Vedëm i shkëputje shumë e vogël. Vim rikëthejemi prap, kemi për të folur, natyrisht. Dinamo ishte një gjarja me largimin e Di Biagjos, Dinamo tashme futet në zonën e kërkimit trenerve, kontingentin nxemjes është aktiv si për Republikën, vim pas pak. Për para se t'japim minutat e dura, se në fund të ditës ka fituar Teuta e cila gjindë ngritet në vendin e 8, por a duhet të rikthehet Starova Teuta, Dinamo të treneri shqiptar, si një loj rekomandimi për presidentin? Pa tjetër. Ti besoj më shumë, të largohet nga këto shifrat e çmendura, apo nga këto eksperimentet me thuaj? Shiko, një klub ka gjithë vene për të morë tani, si funksionën një skuadrë dhe botë. Ta shi, kur në vekte për njës, ta marri shqiptar, po ta marri italian, apo gjerman, ta marri ku dojë tani, ti për këtë punë janë që kanë licencën. Problemi është që kemi thonë dhe jeti, trajnerë shqiptarë të marrin vesh mirë, një vit, mëj mirë të vi, do kone vetë që të përshtatet. Në harkun e 30-20 trajnerë që kanë arë këto 20-30 vjetë, 2-3 kanë bërë në hajër. Kjo të regonë, sepse ne edhe madhin, le themi e përflasim në të gjuhën e produktit, që atë gjënë tate nuk e vlesor shumë. Kjo është një tregus që satë mirë kemi dhe ne trajnerë shqiptarë. Abe, jemi tajnej shqiptari shkreti ka një budget kufizum, e ka qangën cipër, po s'ka rezultat që ke jave 34 se tegjin, u bon vite që kalujnë ture, marrin trofe, kalujnë ture, kalujnë përbalin me skuadra që një apë në parë. Do t'i rekomendosh trajnej shqiptari apo jo? Mos bëjmë dosjerë kupave të rogës. Trajnej shqiptari apo jo? Po sepse po bëjmë dosjerë, kalujnë ture të parë dytë. I lejmë dosjerë atë. Je duke po prepotentin, mos po prepotentin. Me që e do kështu ti, aty e ka tanë me metin dhe tanë me metin do me. Dakor. A kështu e do ti? Po jo më thujet, po ti fillu ture të parë dytë. I lejmë dosjerë. Po nemi komend do, bur. Komend je me Gjianin ishe në derbi i qave. Unë po të them që dosjerin për këtë alim në turit parë. Se ti vetë bërë një pytje. Njëse, unë të bërë një pytje. Unë të bërë një pytje. Do t'i rekomandoje shkollë shqiptare. Tanë me Medin dove mos u lotë kofë. Po leve tanë me Medin. Një sekundë. Tanë me Medin mund tjetë një zgjidhje momentale. Se momentale, pëse ofendoj tanë në burë. Së po ofendoj më. Po normal. Është trajnere që ka majtë Partizonin, e filloj mirë me Dinamon, e oqen, sepse erdi një malë, po të është i pse jo me. Kërë për ofezën, kërë? Jo, në kuptimin që provizor, jo. Provizor, po s'ka rezultate. Ashtu e kam komunikimin provizor. Po, mirë pra, unë s'po të flasë vetëm ty, unë më të tanë se si duhet tjetë. Se përthe po e ofendon, pra? Ore, jam i dirë për thonë adhe që më dojë. Kështu e fillojë provizorë dhe pasaj bëhet... është një tanerë, është tanerë karriere, hynë ke tanerë të ri, mos arro ka qenë ke Partizani, nuk ka qenë ke një skuadrë pa emër. Ka punu mirë, si Masmeje, punoj mirë dhe këtu,
Dhe sigurisht që gjithë provizorë janë trajnerë djerdi. Po i heci, po tregoj. Edhe rasti më i mirë një trajneri për tregu veten, është kur e merë skuadrën i gjëndje të tilë. Aty duke trajneri mirë të shi. Edhe ka shansë që të bëj mirë. E ndoshta kemi... Një më shansë më të ketë, pa do ketë kohë. Për kohë më themë, pra, si se... E një umbe me Tiranë, për të kohë që ka... Për të kohë që ka... Shikon për trajner tjetër. Që ke skuadrë e partë... Se këtë ka disa vantajë. Shikon, ke Tirana, të që do flasim si specialistën e... Ke Tirana shifë je se si është vëndu skuadrë, si vendosët loj, si janë ekuilibra, që ndryshime është ka bo. Rezultatin... Rezultat të thashe e prap do të përsërisë. Ku ka garanci me Tiranën? Jo, është koha. Edhe në qofse zgjidhet tani me Messi, ajo pjesa që avantazhon, pjesa që avantazhon është fakti që një terenin edhe mund të ketë impaktin më të shpejtë në skuadër, sepse Shkopin magjik nuk e ka kërkuar. Dhe pasaj për të qenë definitiv apo jo, e vendosin rezultatet, nuk e vendosin... Absolutisht, me gjitha të, janë dhe disa trajnë, një prej cilve, le të themi është dhe i pezulluari, apo jo? Pa tjetër, momentin që... Zire e foton nesër prapë si dihet. Jo, foton e nëzirim tani, nesër e edhim prapë, nuk ka problem parë. Zire njërë të foton, zirim tjetë aktuale. E kushtë. Ja. A ke, njës, nuk po shikur. Jo, tani, kjo është Gjesë Shej. Gjesë Shej, si mas meje, është një trajner që... Po shi pezulluar, se nuk e leri di. është trajner elite dhe... E di si e gjetë e foton apo jo? Se duhet tjetë që i përqendrum të shofë, që ke si pa të punë e shampuanit 3 plus 1, se ke dhe një nga mratë. Po, Elban Berisha, mirë, me kështë në regullë, Elban Berisha, mëse. Po, atëre, Tharova. Si mas mendimin tim, Gjesi është ke trenerat e elitës, është ke skuadra, është ke Tirana, me statusin që është, nuk jemi dhe ne qarë se qa statusi ka për momentin. Kërkohet nga Partizani si shtonë, sepse është trener e elite. E konfirmoj Rida Lili mbas derbit. Për momentin, trenerat e këtit rangut, që kanë pas ofertat dhe nga jashtë, është vështirë këtë moment që është Dinamo. është vështirë, themun. Suqe, dhe vështirë është normal, se... E vështirë është sepse ti e shikon, në më dhe në gjdo trajner që shikon e curin e Dinamos në ndjavë, trëmbet. Pra duhet jetë një trajner sfidant, risk i madhë, sepse ti nga një karjerë që mund të kështë shpasur shumë të mirë diku, kur shikon 17 gollat pësuar dhe vetëm 7 pikë që tha, është sepse mendon këdo kapë në këtë kampionat. Po pastaj rezultatet e mira e bëjnë trajnerin që të gjuj skuadrat mira, se në skuadrat mira bëhet karriera me rënë trofet. Apo jo, si e ke morinë në qapëri, doli me Porto, në ngriti shkallët, rritet pjasa, nuk e unë njeri, do thushti, jemi në kushe shqiptare, po. Dhe të qohë është, risk. E pa mundur nuk është. Absolutisht jo. 7 pikë, kemi rasin 2020 në Tirana, ndroj të parin, ndroj të dytin, Amatajn, Mema Amataj, e mori e këbo dhe... E mori për pak kohë, dhe sa tjende një trajner tjetër, apo ishte pjesë e stafin. Dhe fitoj titull. Dhe fitoj titull një kampion, pra. Do kohë, po dhe pa mundur nuk është. Mendoj që të flasësh për titull, duket pak utopike, por që Kupat e Europës, ose Final Four, le të themi, me këtë sistem e mbani mund të vjetë shumë mirë të utën se ku ishte dhe ku mund të shkonte vetëm për pak. Në fund fundit projekti... Që është vetëm faza e parë dhe... Alban, në fund fundit projekti Dinamos, përbërja që ka dhe zotësia ati trajneri që do të amba, është një sfit për atë trajneri që do të amba, sepse me këtë... Po nuk është e shodhe shumë diferenca ke ekipet e tjera. Ekipet e tjera dhe mundi njëri tjetëri. Në cilësi. Diskutimet që i bëjmë bashkë është e mirë të ashtë për të ambyllë Dinamon, Gerdi e Kandor. Problemi është që kjo skuadhe për ne, paktën që të bisetujmë ke kafja, nuk është skuadhe që ti në letër të kjo skuadhe të dali kampion. Kjo skuadhe të marri trofe. Kjo e ka maksimumin. Në fillim, vigjilje e ka maksimum vërë shku ke kacja. Se do ka asosht dhe me skuadet e tjera. Apo jo. Kështu që kjo skuadet ka nevoj edhe për lojtarë tjerë. Edhe në qofë se kanë po mërë para. Ato... Po jo me largë nga dje kanë marrë një lojtarë tjetër. Njerëzit i kanë. Kanë marrë një lojtarë tjetër. Janari vjen shpejt. Gjovan në komend. Një lojtarë. Një sulmus. Po kanë marrë një lojtarë dhe kanë piketuar disa për janarë. Gjithë historia që dërë një janarë të bëjnë... Ato i kanë padhë që nivelin e lojtarëve kanë padhë dhe drejtusit të... Po le pikë rrugës dërë një janarë nuk e fuqime... Unë prandaj them që projekti ka gjithmonë një kokë. Pra koka e këti projekti duhet jetë përgjegjës. Po themi koka e projektit ose përgjegjësi i projektit sportiv duhet jetë drejtori sportiv. Dhe ka histori në gjithë klubet e Evropës edhe të botës që projektin që e drejton drejtori sportiv, momenti që dështon me trajnerin, pastaj ai është që duhet i dhëm koka, drejtori sportiv, jo më presidenti. Pra duhet t'i besojmë edhe strukturave që vëmë vetë, ose pastaj i kemi struktura që i kemi, po themi, jo,
falë s'mundi themi, por që është një drejtor sportiv, që ti tani duhet i thuash kush janë trajnerët që mund të shpëtojnë këtë, sepse projekti i formuar nga Fakiç edhe nga Di Biagio, se pa tjetër Di Biagio ka qenë bashkë me Fakiç në momentin e ndërtimit të skuadrës, tani duhet të jetë një trajner që të ketë kimi bashkë me drejtorin sportiv. Megjithatë, për ta mbyllur këtu dhe folur pak shkurtë të juta, më pas të prekja për mobilat e ndeshjes, pa në mbetet e hapur, gjithsesi, edhe pista e Partizanit për këdo. Ajo thjesht vetëm për shenjë. Po pa tjetër, unë jam i bindur që Partizani është duke bërë audicion, trajner, kanë disa trajner në list, ka, do ketë një short list, puna e Partizanit është që si pas presidentit Demi nuk ka nëzitim, nuk ka pse të nëzitojnë, formula e kampionatit është e tilë që të jepë garanci, pastaj stafi teknik në drejtimin e Abil Alijet, po e bëjnë punën, si që pamë në derbi, shumë mirë, kështu që s'kam pse të nëzitojnë. Nuk është se kjo është rëndësishme. Konçiz. Edhe ku i voke nuk ka, se është një drejtor që thotë un kam detyrë tjetër, por këtu jam për part-time, si më thonë. Nuk është se kështu që kohën e kanë. Kohën e kanë. Atëre Konçiz, pse fitoi Teuta Ermal? Teuta fitoi sepse desh ndeshin më shumë, lëvizi më shumë, sidomos pjesën e dytë e kërkoi, e futi goli i parë, futi në lojë, sepse po të kishte vazhduar një 10 minuta, ky rezultat 2-0 do ishte shumë e vështirë për Teutën. Ndrimi lojtarëve që bëri Teuta dhe sidomos të sulmit i dhan akoma më shpejtësi dhe me çuna tri që vrapuan shumë. Dhe i dha shkas Dinamo që duke pas rezultatin nuk qarkulloi topin, nuk mbajti topin dhe i dha mundësinë Teutës për të marrë edhe fushën, edhe gjersinë, edhe gjatësinë e fushës komplet. Dhe nuk u dorëzuar në asnjë minutë, edhe me 2-0 Starova. Kishte një llojurie specifike sot. Shikon nesh edhe mund të humbësh, ëh. Po, për mua Teuta luajti në arkun e 90 minuta, luajti më mirë se Dinamo. Vërtet Dinamo bëri golin dhe kishte mundësi edhe për dytin, po përgjithësi si lojë gjithmonë më mirë po lutet Teuta. Teuta e komplikoi lojën me golin e dytë, se s'kishte arsye që të bëshin atë lloj shturje që si shpika, ajo shpika, ata mund ta shpikosh vetëm 2 minuta dhe fundit, ku del porteri, darin gjithë, po. Me atë, ku kishe kohë sa dush me 1-0, të vi lojtari të eci, 60 metra shkoj bëj golin, ishte duke dërzu, ishte duke dërzu me duar të veta. Ky është një të shëmbull i reagimit si reagon skuadra kur ndron trajneri, për shëmbull. Ishte Longo, është përfituruar skuadra, vjen Martini. Është përfituruar, se mund të thuash një ndeshje vetëm. Një ndeshje, po pse të tjera? Po pse karakteri që të kërkoj me Tiranën të Uta... Diferencë me gjitha. Ishte duke humbur. Okej, me Tiranën, dakord. Okej, ndjes pra ta, sepse kam komentuar, tani u kujtova që komentova vetë. Me Tiranën, me Skënderbeun. Por me Martinin ka dy fitore, një barazim edhe një humbje, 4 ndeshje. Pra reagimi Martini do të thotë. Reagimi. Jo, e kam kë ndryshim, jo. Është se këtu në çfarë. Në fakt unë mendoj që Teuta e fitoi ndeshjen sepse e shfrytëzoi maksimalisht gabimin e Dinamos. Për posa sa që thotë Ermali që Dinamo duhet të administron të rezultatin 2-0 me qarkullimin e topin, Dinamo a pikrish këtu gaboj. Vazhdoj të nëzirë të topin ambrapa me portierin dhe i lejoj të utës që me të bënde presion ultra ofensiv asfiksus të zonat, me 8 lojtare ishte, kur ishte 2-0. Ndimoj dhe Dinamo, pra, ndimoj dhe Dinamo, këtë e toshe vërte. Po shfrytëzoj nga mine e Dinamo. Po lujti, po lujti dhe më mirë, për gjithësi. Ok, pa tjetër, absolutisht që lujti më mirë, por kalojnë në dizavantaj 2-0, dhe nuk është e letë. Ja dhe vetë, ama nuk është dozuar kur, dhe unë pash agresivitet, unë pash shpejtësi, unë pash dëshirë për fitore, unë pash gjendje fizike, dhe unë pash zgjidhjet mira taktike. Mos të harojmë që 20 minutat e fundit, Martini ka ndryuar sistemin e lojës me ato ndryrimet që thotë Ermali, me Boçin, me Demirçanin, me Filin në krah dhe me Gjatën në mes. Kaloi në 4-2-4 dhe 4-4-2 në fazën mbrojtëse. Pra e kërkoi me çdo kusht kthimin e rezultatit. Përsia... Ndoshta nuk mund të kishë menduar që do ta fitonte, po për të barazuar ishte i bindur. Unë nuk e kam vënë asnjëherë në dyshim duke e parë ndeshjen, që kjo ndeshje do të minimalisht do të barazoj, duke parë atë lloj agresiviteti taktik që ka përdorur Martini në këtë ndeshje. Sidoqoftë kur shkon 2-0, është pak e rëndë. Okay. Jo kur shkon 2-0, po unë po mbaja shënim rastet dhe situatat e kësaj ndeshje. Dhe unë nuk kam parë në historinë e futbollit një skuadër që shënon në minutën e 53 dhe pastaj nuk kap qoftë edhe një herë në kundërsulm kundërshtarin. Pra Dinamo refuzoi pas minutës 53 të luante futboll. Nuk ka luajtur fare futboll. Ka pritur çfarë do të bënte? U dëmtu nga individët, u dëmtu nga portieri.
që e dha vetë, ose është punë... u dëmtu nga dy lojtarë që ngatrojnë me njëri tjetën dhe të falin penalti. Po nuk po, jo, se, jo. Se kështu fin gjithë, po, kur thu pse u fitu, këto situata do vini që fse ke kundështarin të tyra. Por u dëmtu luajti 13 minuta, 14 minuta me 10 vetëm. Nuk luajti më futbol. Duhet të ishte më futbol. Ata shohim që golin, me qenë se Fano i përmendet gjitha, shikoni pa golin e fundit, si e thotë gjitha. Dhe më thonë, nuk ka mundësi të rish aq pasive, të shikosh gjithë lojtarët e Teutës, se si e qarkullonin këto, ata dolën një herë huq, e morën, pastaj gjuajti tjetri. E shiu e mbrishë. E sa, e shiu i sojë është një herë, e shiu është shiu është për dyre. Nuk e bëra për amortizim, o, ndoshtë ajo letësimi. Po, që ajo ishte shenjë, në vëzën zimi totale. Ishte pashkallëzuar dhe ishte, u futën gjithë në 5 metrës. Ishte, mbrojtja ishte, gjithë lojtarët ishin aty në atë moment. Ishin të gjithë të pashkallëzuar. Edhe tre deportier. Nuk e shojnë për sekonda se ndjenë, kur e shojnë atë mungesë. E Dinamos, mos eksperiencën e të gjitha, si ai fëmia i vogël, që kur e shef që është 2-0, nuk e di që ne e shetumën dhe kur i e 3-0. Me 2-0 ka rastet shumëta, se këto 2-0, 3-0 që këten rezultati, mbajnë mënd. Po 2-0 ndodhë shpesh. Dhe në kushtet ku shkoj 2-1, dhe ke 2-2 që ato që po qanin akoma, se ne ishim 2-0 në avantaj që shef të jetë skuadrë, që rinë kështu si themin e si piramidat, palëvizshëm. Bën pasime, a i filit dhe luqe, ka portën bosh dhe luqe, ke rasti golit. Jo, si shë filit, gjata. A i tjetën falë kush ishte? Gjata. E gjata. Fali filit se filit ka rrit njërës. Fali që do li huqe, ira... Do të tënë që mungesa dhe eksperiencë, se thaj, ajo e fëllit që dhe trajnejnë ajo skuadrë që rrinë 8 veta si në rugby luet e shku luet e rmanë. Gjithë rike, ato duke po pasa ke pesmençi se ishte dhe qeqarake se do atë. Ajo që shqetësojnë shumë ishte fati personalitetit lojtarëve. Se nuk pa e ka që do me thënë, edhe ku shkon 2-1, po ti nuk mundesh ta fillosh por fillimin e aksionit nga dikush del e thot kalohet topin andaj. Është bën përshtypje. Kalohet topin e gjatë, portieri duhet ta rivën, rivënia në lojë të gjatë të kalosh rrezikun, të marrësh veten, të fitosh terren me një top të gjatë. Do me thënë kjo që të dalë çdo gjë në 2-1 të dalë. Është një minus kjo, ky personaliteti është minus shumë i madh. Okay. Sepse po s'ke lojtar që s'kan personalitet, janë gjithë merren linën e mbrojtjes. Lojtarët deri në janar s'kemi ç'i bëjmë art. Lojtarët do janë të kontraktuar nga janari më tej shitë. Kë. Portierim shumë dhe ndron me Salin, një nga portierat që ka bërë një kampionat. Sali ka qenë një nga portierat më të mirë në vjet në kampionat, më thon të vërtetën. Dhe nuk mund të marrë. Është shumë vërtet, po sot Recepi u paraqit mirë. Edhe kjo është e vërtetë që se shmang. Kush u paraqit mirë? Në disa raste. Po çaj di dha golin dhe ai ka tre katë herë. Dakor. Pse dorëm ke Salin e kotën? Jo, te Sali nuk është problemi, është që kjo ka pasur një ecuri që prandaj dhe Panoi tha me të drejtë që ka disa përgjegjësi që duhen ndarë dhe ndoshta ato përgjegjësit nuk e kanë lënë trenerin të marrë vendimarrje të plota. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe kjo mund të shërbej si argument për pasardhsin. Pregja. Këtë ndeshje ishte caktuar Bajramaj, me asistent Zaimi dhe Kasa, në var ishte Rusta dhe Kolleshi. Ishte një ndeshje që... Ishte një ndeshje ku pati problematika. Fusha ishte fresk, var ishte në regull. Okej, okay, po prandaj është vari që të kompensoj gabimet që mund bëj. Të përgjigje disha, po më thëm si fusha në vendimari dhe shizime. Jo, në kërshaliteti që prandaj është vënë për këtë punë, për të kompensuar gabimet që mund të ndodhin në fushë. Me gjithë do të shikojmë disa raste faktikisht, do të shofim minutën e dytë, kemi këte moment kur është mbrojtësi i Dinamos i kërkon të largoj topin me kërcim, por që faktikisht gjatë kërcimit ai topi prek dorën e mbrojtësit. Dora është hapur? Është hapur dora? Dora është hapur, po sepse ai po bën një rofishata, nuk e di si quhen në gjuhën teknike, por që prandaj ai nuk është se po e nxjerr dorën për të kapur topin, sa ai po mundohet ta largojë topin nga zona vet. E kuptoj dhe kështu që prandaj ajo ishte si veprimi i atij në akrobaci që dora ishte në atë pozicion për të ruajtur ekuilibrin, besoj unë. Edhe distanca është e vogël. Kështu që nuk mendoj që kemi të bëjmë me 11 metra dhe vendimi i drejtë në këtë rast. Do të shkojmë në minutën 22, ky ishte momenti i parë. Në shkojmë minutën 22, këtu është një moment kur mendoj që është një faull i dukshëm, sepse lojtari e shmangë mbrojtësi e njës topin,
dhe pastaj ai në mënyrë të qëllimshme. Megjithatë edhe Sulmusi rrugën, është i pari që i vë duart mbrojtësit. I pari që i vë duart është Sulmusi, pastaj mbrojtësit bën të vetën. Po ta shikosh. E Sulmusi te Udës i vë duart. Mendoj që përpara mbrojtësi e pengon atë, sepse ai i zë rrugën mbrojtësi Sulmusit, prandaj ka filluar ky dy luftë. Megjithatë Atëre, ecim rast tjetër. Në rastin nuk është shumë për të vlerësuar. Okej, është për të evidentuar. Ky është momenti tjetër, po? Po. Është ky është momenti i golit të parë të Utës, goli i parë i Dinamos. Është ky momenti ku është një pozicion shumë i diskutueshëm për pozicionin jashtë loje, me pamje që ne kemi, ha, duke parë, por gjithsesi mendoj që çekimi që është bërë nga VAR do të ketë dalë i sakt dhe vazhdimi i lojës. Po, u dha viza që është mendoj që i majt. Ka gabuar lojtari i ri të Utës, Gjirollari është lojtari i ri ai. Ka bë hapër parë në vend të mbyllet maj lojtarin. Kjo është ose rast është i dyshim të ose rast i dyshim. Do të kemi vënë vetëm për këtë Dinamos. Ky është momenti, pozicion i rregullt ky, nëse ka pasur një amendësim apo një paqartësi, konfirmohet. Uaj, cim bujar, vazhdojmë? Po, vazhdojmë me rast tjetër. Do të shohim këtë moment kur brenda zonës së Dinamos përsëri është një gjuajtje në drejtim portës, por që mbrojtësi e para më shikoi nuk i bie topi fare në dorë, por mbrojtësi është munduar që ti shmangi dorën dhe të vendosi mbrapa. Ktu e shikojmë që topi besoi që duket pasë që nuk e ka prekur dorë, po edhe nëse do të ishte ai dorën e ka mbledhur dhe është munduar ta shmang prekjen top në dorë. Nga ky aksion erdhi dhe goli i Dinamos. I Dinamos nga ky aksion ka vazhduar pasaj aksioni topi gjatë edhe është shënuar goli nga Denison Mosgaboj. Vazhdojmë, ecim. Dinamos. Vazhdojmë. Një moment tjetër kemi golin e të Utës i pari që nga asistenti u dha për pozicion në shloje. Sinjalizimi asistentit pozicion në shloje. Është një kjo është gafa portierit. Është gafa. Kjo është gafa e Recepit që kjo është papera. Normalisht do të jetë më tepër në fokusin e drejtorit Fakiç. Ishte një vendim. Ky ishte një vendim i gabuar i asistentit për këtë rast, por ndërhyrja e VAR, pra çdo rast që ndodh i diskutueshëm, VAR do ta çekojë, çdo gol që shënohet do çekohet nga VAR, edhe në këtë rast ka çekuar dhe ka sinjalizuar direkt për gol. Në këtë raste, arbitri nuk është nevoja të shkojë të shikojë në monitor rastin, por e vendos VAR dhe i thotë që është gol. Kam përshtypjen bujar arbitri ka qenë i keq pozicionuar. Asistenti. Kam përshtypjen. Më orienton pak bujari tha që VAR duhet të thotë është i rregullt, atë sikur pse të shkonte ai ta shikonte. Jo, gjithmonë në pozicionin e jashtëloje nuk shkon. Në pozicionin e jashtëloje nuk shkon. Akordoj direkt. Në pozicionin e jashtëloje, nëse VAR thotë është kanë shkuar protokoll po thonë. Jo, në pozicionin jo. Në pozicionin e jashtëloje jo. I kanë thënë kur thotë. E vendos VAR dhe thotë është pozicioni i jashtëloje. Atëre gol i rregullt i Teutës. Është shoqëruar tu edhe me gabime. Po ti vazhdojmë ecim. Po, vazhdojmë me rastin e dhënës së 11 metrësh për ekipin e Teutës, është ky momenti kur sa i dobë sekretari. Preka me dorë është e dukshme, është pamje nga mbrapa që shikojmë që është shumë hapur dora. E fiton dhe fiton ndonjë që shikojmë. Ky është foto që dora e mbrojtësit të Dinamos është shumë hapur dhe mbasi thriqet nga VAR, arbitri nuk ka marrë vendim fush, mbasi thriqet nga VAR jepet 11 metrësh. Do shkojmë dhe në një moment tjetër tek goli i tretë i Teutës. Është ky momenti kur krosi vjen nga krahu i djathtë. Ky është momenti, shikojmë që faktikisht është një lojtar i Teutës më përpara që ndodhej në pozicion. Kjo është penalti tim. Po ta shpjegoj ta mbaroj edhe pastaj. Po shpjegoj ka fillimi si rast. Që është krosimi, është ai lojtari që ndodhet pak më përpara, më i avancuar, por topi nuk shkon tek ai, ai nuk merr pjesë në aksion, nuk influencon tek mbrojtësit. Dhe kështu që vazhdimi ka qenë korrekt. Mbas dhe topi nga krosi shkon direkt në dorën e mbrojtësit të Dinamos. Pra, dhe në rast se nuk do të shënohesh gol, me siguri do të thritesh nga VAR për të dhënë topin te dora, shkon dora te topi. Po pra, topi po shkon tek koka
Ati dretarit jasgji. E para, kriteri numër 1, topi vjen nga një distancë e largët. Dhe mbrojtësi ka mundësi ta shmangi. Ai nuk e ka shmangur, e ka maj dorën e hapur, pra është, qofse s'do ishte, shënuar gol, do t'ishte dhënë 11 metrash. Moment tjetër? Këto janë rastet për këte... Ok, mirë, ndalim gjatë këtu, natyrisht një sfidë që prodhoi ngjarje, prodhoi lajm për të parë, por janë zhvilluar edhe dy takime të tjera, shkojmë njëherë të dy kronikat e tjera të kësaj jave. Fitoria e Vllaznisë në Korç, aty ku Memeli natyrisht përfitoi edhe nga rrethana e faktit të mbetjes lojtarëve të Korçës me 10 lojtarë, por në fund të ditës mori 3 pikët që janë një oksigjen morali shumë i madh dhe fitoria sot e Kuksit me Laçin. Kronikat dhe kthehemi në studio. Nuk ka më kohë, mbyllet këtu, fiton Vllaznia në Korçë 0-2 ndaj Skënderbeut. Vllaznia jep fund krizës dhe rikthehet tek fitoria pas 3 ndeshjesh, duke qenë disi më e qetë për sfidën e radhës. Shkodranët mposhtën 2-0 Skënderbeun në transfert në një sfidë që u vendos vetëm në minutat e fundit. Korçarët luajtën në inferioritet numerik për pjesën më të madhe të lojës, për shkak të një kartoni të kuq që ndikoi jo pak në rezultat dhe në fund dolën pa pikë përballë publikut të tyre, që kishte mbushur shkallët e stadiumit Skënderbeu. Me shumë mungesa në titular, Miguel Memeli detyrohet të bëjë disa shime në lojtar dhe luan me Salën e Becin nga krahët dhe dyshen Stojanović Juric përpara me Hidrit. Vendos të i rikthej pas disa ndeshjesh Qesh Medjev, që e aktivizon në mespush dhe Ali Vodën e Boshnjaku në krahët e tij. Mala e Gruda në sulm në mbështetje të Bekim Balaj. Gvozdenović nuk ndryshon pothuajse asgjë nga lojtarët dhe rreshtimi ndeshjes së kaluar, teksa përpara Alias luan me treshen e mbrojtjes Ramos Prenci në dufur. Nga krahët Frashëri me Shaqen dhe në mespush Juri Liço Erabiu. Në sulm dyshja e zakonshme Nika Irashica. Vendasit e nisin në sulm sfidën dhe shfaqen përpara me Hidrit me Merlin që godet mbi transvers. Shkodranët nuk arrin të dalin përpara dhe pësojnë presingun e vendasve, të cilët në minutën e 5 pretendojnë edhe penalti pas një përplasje me Salës e Irashicës, ndërsa gjyqtari bën me shenjë që loja të vazhdojë. Në minutën e 12 është Liço që dërgon një top te Shaqe, por ky i fundit nuk është i sakt në shënjestë. Përpar goditjen e parë drejt portës Alias, duhet kalonin 17 minuta lojë, kur Ali Voda pasi merr një top nga Gruda gjuan në mënyrë të gabuar. Në minutën e 26 është Liço që futet brenda zonës së kuqebluve dhe me sfushori korçarëve devion në rrjetën e jashtë. Në momentin më të mirë për vendasit, Prenci lën në inferioritet skuadrën e tij. Gruda niset drejt portës dhe mbrojtësi Skënderbeut ndërhyn duke u rrëzuar. Për gjyqtarin nuk ka asnjë dyshim për kartonin e kuq dhe vendasit mbeten me 10 futbollistë. Shkodranët kanë një mundësi të mirë në ekzekutimin e goditjes së dënimit pasi fillimisht Mala provon reflekset e Alias e më pas Beci nuk arrin ta dërgojë topin në rrjet pasi bllokohet nga Dumfur. Tashmë janë vendasit që pësojnë presionin e miqve dhe në minutat e fundit janë sërish kuqeblut që shfaqen rrezikshëm me Grudën, i cili pretendon edhe penalti, por nuk ndodh më asgjë, pasi i gjyqtari Bastari dërgon lojtarët në dhomat e zhveshjes. Trajnerët nuk kryen asnjë zvendësim në start të pjesës së dytë dhe janë sërish miqt që shfaqen më kërkues duke rrezikuar disa herë. Ali Voda mund t'i kishte dhënë avantazhin formacionit të Memelit, pasi goditja e tij kaloi portierin, por jo Dumfur, që i vendosur në vijën fatale largon rrezikun. Një minutë më vonë është Sala nga e majta që harkon mbi zonë dhe sfera kalon rrezikshëm mbi travers, ndërsa Alia pret në dy kohë goditjen nga distanca të Boshnjakut në minutën e 48. Memeli kërkon të përfitojë nga superioriteti i skuadrës së tij dhe përfocon sulmin duke hedhur në fushën e lojës Dodel, i cili merr vendin e Boshnjakut. Skënderbeu luani të rrequr mbrapa dhe kërkon të përdor kundër sulmin për të rrezikuar, por mbrojtja shkodrane luan me kujdes dhe nuk lejon hapësira. Gvozdenović vendos të rifreskojë sulmin dhe largon Nikaj dhe fut në fushë Sebastin, duke shpresuar në shpejtësinë e nigerianit. Por ata që kontrollojnë lojën janë miq, të cilët vënë jo pak në vështirësi mbrojtjen e Skënderbeut me arkime nga krahët në kërkim të balej, i cili gjen në pozicion Alian. Skënderbeu nuk ka forcën e durë për të ndëshkuar dhe sulmuesit e tij kanë të vështirë për të rrezikuar, ndërsa tentojnë goditjet nga distanca. Një pretendim i Liço për 11 metrash ndëshkohet me karton të verdhë nga gjyqtari i takimit. Edhe pse shkodranët janë më kërkues, nuk arrin të zhbllokojnë sfidën dhe sfida i drejtohet fundit. Dhe atë që nuk e bëjnë dot sulmuesit, miq e bëjnë mbrojtësit e vendasit. Dumfur është i pafat teksa devion në portën e vet, krosin e ardhur nga krahu i djathtë dhe Alia dorëzohet. 84 minuta lojë dhe Vllaznia sheh veten avantazh. Gvozdenović shpreson të ndryshojë diçka me zvendësime, por në shtesë janë sërish kuqeblut që gjejnë edhe golin e dytë me Delaj, duke hipotekuar në këtë mënyrë fitoren dhe 3 pikët për skuadrën e Memelit, që parakalon në renditje pikërisht ish skuadrën. Në krahun tjetër, korçarët psojnë humjen e dytë radhës dhe humbasin sërish pozicione, duke tentuar kthesën javën e ardhshme kundër Egnatias, të cilën e surprizoi në javën e parë të kampionatit. Të dyja skuadrat nuk parin dot që gjenin rrugën e rrjetës. Mund të them juve, është e drejtë,
Por, kur kemi edhe 10 lojtar, edhe kemi pjesa dut, do më tonë kemi 25 minuta pjesa dut, edhe kemi 10 minuta ga pjesa par, nuk mund të mendoj vetëm si do rim rapa. Ishi mirë me 4-4-1, kur ishte problemi? Ishte problemi ga anash djantas edhe ga anash majtas, vjen krosim, ishin fort brënda, pastaj dhe unë isha me një mendim, me Sulmusi Uqe, do maj topi, edhe Rashica si mesrushor do sulmoj Apsira. Në ti Salami që vonohet, krosimi vjen bukur, ai top që ka shkuar në rrugë. Një gol në pjesën e dytë nga Abdu i mjaftoi Kuksit për të marrë 3 pikat në kampionat dhe ja del që ti largohet edhe fundit pikërisht në javën e fundit të fazës së parë. Berlindorët në poshtën minimalisht Laçi në fushën e tyre, duke shkaktuar humbjen e parë edhe Mirel Josës, ndërsa për Stavrin Nicën ky ishte një sukses i rëndësishëm për objektivin e mbijetesës. Nica rikthehet të luajë ndaj skuadrës duke vendosur përpara tafas 4-shën e mbrojtjes të formuar nga Zhongo, Fejzaj, Duka e Reçi. Përpara tyre Abdu e Basha. Në sulm, i beson Damotos të vetëm dhe pas ti Salami, Rivas e Hasaj. Me të njëjtin rreshtim edhe Mirel Josa, që përpara Daj Sinanit aktivizon dyshen e qendrës së mbrojtjes Dajko Silva dhe nga krahët Mjaki e Qato. Përpara tyre, Kryeziu e Manellari dhe Sobovale i vetëm në majën e sulmit, indimuar nga treshja Bajramaj, Melo e Ujka. Jan pikërisht vendasit që i afrohen shumë pranë golit që në fillim të ndeshjes, teksa Hasaj shfaqet në një pozicion të favorshëm, gati për të ndeshkuar dhe godet shtyllën, ndërsa Salami nuk arrin ta çojë drejt rrjetës pasi gjen Silvën që devion. Kur binasit e kanë të vështirë të deportojnë në prapavijën e miqve dhe rastet janë me pikatore. Një mundësi e vendasve në minutën e 20 është shumë pak për të zhbllokuar sfidën, e cila zhvillohet përgjithsisht në mesfush. Zgjidhja kërkohet me goditjet nga distanca dhe provon fillimisht Hasaj për Blut, që gjen të gatshëm ndaj Sinanit. Ndërsa në krahun tjetër është Ujka që sheh goditjen e tij të përfundoi jashtë kuadratit të tafas. Më pas, asgjë për të shënuar dhe skuadrat i drejtohen dhomave të zhveshjes pasi një pjesë të parë të varfër në raste. Fraksioni i dytë i ndeshjes nis me të njëjtat formacione, që mbyllën edhe pjesën e parë, ndërsa duket se edhe loja është fotokopia e 45 minutave të para. Luftë fort në mesfush dhe mbrojtje të ngjeshura, ndërsa tentohet me goditje nga distanca. Një të dytë provon Manellari në minutën e 52, por tafas grushton dhe më pas mbrojtje largon rrezikun. Nica vendos të ndryshojë diçka në manovrën sulmuese dhe aktivizon Latore në vend të Rivas. Megjithatë janë miq që rrezikojnë me Qato, i cili arkon drejt zonës goditjen e dënimit, por pa gjetur dot Dajkun. Ato që nuk arrin miq të bëjnë vendasit. Salami arkon tek shtylla e dytë dhe aty gjen Abdu që me kokë nuk fal dhe zhbllokon ndeshjen. Kuksi në avantazh 1-0 pas 63 minutash. Reagimi i Laçit është i menjëhershëm me Melo i cili tenton nga larg, por Tafas nuk surprizohet nga ajo distancë. Bardezin kërkojnë golin e barazimit dhe marrin në dorë kontrollin e lojës, por lën hapësira dhe rrezikojnë të psojnë edhe golin e nokautit. Daj Sinani tregohet i gatshëm në portë, teksa fillimisht ndalon motën pas pasit që mori nga Salami dhe më vonë është vet nigeriane që lëshon një të majtë të hidhur e cila përfundon jashtë. Josa bën edhe lëvizjet e fundit, teksa aktivizon edhe Talebe Myrta, por sërish janë verilindorët më të rrezikshëm që shfaqen në zonën kundështare me Abdu, i cili pason të Reçi dhe gjuajtja e këtij fundit përfundon mbi travers. Laçi ka një mundësi të mirë për të rrezikuar me Qato në limitet e kohës së rregullt, por goditja është e gabuar dhe rezultati mbetet i pandryshuar edhe pas 4 minutave të shtesës. Kuksi feston në fund 3 pikët, që edhe pse nuk i largojnë nga zona e ftohtë, sërish janë mjaftueshëm për të rikthyer qetësinë dhe shpresuar për të kapur mesin e hartë të tabelës. Ndërsa Laçi e mbyll me humbje fazën e parë, por vijon të mbetet në grupin e skuadrave që synojnë vendet e kreut, ndërsa sfida e radhës do të luhet sërish në transfert ndaj Erzenit. Javën që vjen, Kuksi do të luhet edhe një herë tjetër në shtëpi, duke pritur skuadrën e Vllaznisë nga. Sigurisht, edhe njofja e kundërshtarit është lutsi sa më mirë të njohësh kundërshtarin, aq më mirë merr masa për çdo individ, taktikë individuale, për markimet, për zonat e tjera etj. Edhe kjo është një nga zgjidhjet. Por më shumë është se përsërisim veten, duhet që në fushë tonë të jemi, duhet të krijojmë në veprimet sulmuese. Jemi më bindës në lojën tonë. Edhe besoj se jemi në rrugë të mirë. Nëherë do të kemi parasysh me respektu kundërshtarët, dhe nuk është se skuadra ime nuk i respektoj kundërshtarët sot.
Them të drejtën në pjesën e parë më duk një lojë e cila ne u goditëm me raste që kishte Kuksi nga topa tonë. Bëm disa gabime dhe Kuksi fitoi topin dhe doli për para portës. Mirë, pam dy kronikat e tjera, nga tre që janë zhvilluar të kësa jave të fundit fazës parë, dy sfidat e nesër me plotësojnë edhe kuadrin e plot të nëntë jave dhe të një faze në Abisnet Superiore. Fiton me Mellin e Korç në një sfidë starova jo të thjeshtë. Ndeshje më përqeu shumë ndeshje nga përmerit dyja skuadrave. Skënderbeu vazhdon të jetë ajo skuadra që lum bukur, ka grind, ka ritëm. Më përqeu dhe vllaznia dhe më thon drejtën që përmerit dy skuadra u bë një ndeshje shumë e bukur. Pastaj u prishën ekuilibrat. Skënderbeu në inferioritet numerik. Vllaznia bëri përpjekje, shtoi përpjekjet, por në fund arriti prap një dhuratë dhe mori nga autogoli. Po qerdhi si pasojë e presionit të vllaznisë. Patjetër, nga si rezultati i presionit, bëri gjitha po s'po nxirrte golin edhe pse ishte superioritet, se Skënderbeu dallu nga herë të tjera kur lumë 11 nuk rri që të rri mbrapa. Ishte detyruar të rritë mbrapa dhe nuk e bëri dhe mirë atë që të rrinte mbrapa. Edhe jo rallëherë çau sipas me vllaznia. I krijoi dhe rastet, si më thonë, një rastet pastra, po do themi vinte kollaj deri ke ajo zonë rrezikshme. Që goli ishte çështje kohe, po themi që ishte në atë. Çështje kohe, po minuta ishte 83 yardë. Po 86. Atë edhe pastaj edhe dy sulme dhe pastaj mbaronte loja. Mbaronte loja barazim, po. Pastaj kundër sulmi hyri dhe i dyti dhe një fitore e mrekullueshme vllazin që jo thjesht pse mori fitoren, po më pëlqeu vërtet. Përsa kur ishin 11 me 11, le të themi, se Skënderbeu është skuadra që ka probleme të gjitha, luan mirë, janë stabilizuar formacionin, lojtarët po rrisin nivelin të gjithë nga Liço, nga të gjithë, nga dy sulmuesët e ç'a them, një skuadër shumë e mirë që nuk më po vështypet edhe kur nuk i merr pikët e plota, nga që nuk gjithmonë mirë. Nuk u hap, nuk u hap nxemja për Skënderbeun këtë javë. Kështu që si? Nxemja për Shkodrën nuk u hap them si skuadër. Jo, nxemja Shkodra ka meritën që mori 3 pikët, po them jo vetëm se thjesht mori 3 pikët, por qeu dhe vllaznia po them. Qeu dhe ka marrë një 3 pikë, është 3 pikë transferde. Po të thosha diçka tjetër sepse edhe Migeni ka qenë në trysnin dhe në presionin e rezultatit, madje. Po nuk është kollaj thesh nga Korça me 3 pikë, është 3 pikë që ka bonus sipas me. Apo jo, se pikët i sojan, po kur fiton transfer dhe me skuadra që po bën mirë. Kam përshtypje ky rasti i Memelit, po themi që shpëtoi, thjesht thon kuptimin figurativ, presioni është i madh në Shkodër, absolutisht edhe për Memelin, por ky nuk është ka ato raste që mund të krahasohet me rastin e Di Biagjos apo me rastin e Shejt, po kalojmë tek Doregjet apo tek Pezullimet, sepse deri tani vllaznia ka treguar që ka, okay, pikët nuk i ka ato që ndoshta mund të ishin, ndoshta i mungojnë 3-4 pikë. Por që 12 pikë në 9 javë, në një fazë, në fillimin e kampionatit, mua më jep përshtypjen që është një skuadër dhe një trajner që ndoshta kërkon akoma më tepër kohë. Aq më tepër që në këtë ndeshje Alban, ndjes. Jo, s'ka problem. Aq më tepër që në këtë ndeshje, edhe sikur të dilte me barazim ose edhe sikur të ishte, nuk ishte kriter për Memelin me për shkak të mungesave. Jo, unë mendoj që ka nevojë për kohë. Dhe nuk ishte 6, nuk duket ato skuadra kritike kur mbledh pikët. Edhe këto kapolistët ikin përpara. Ta akumulohet patjetër presioni, patjetër. Akumulohet presioni, sepse nuk e merito si masme që ai Memelli vetë në diskutim puna e tij. Masme ka punuar shumë mirë skuadra, po them unë i ka marr maksimumin. Nuk po stabilizohen dhe dëmtimet, më ka shumë dëmtime, sepse nuk po. Po pra, pikërisht, do të thotë ka 2-3 dëmtime dhe kjo ishte merit e këtyre 3 pikëve, jo vetëm 3 pikë jashtë fushës së saj, por 3 pikë në kushte emergjence të skuadrës. Dhe po të kemi parasysh dy mbrojtësit e krahut, po themi, që një skuadër manovrën kryesore, po themi, e ka aty të lojtarët që prishin raportet numerike. Ishin dy mbrojtësa krahut të sajuar dhe Biles Beci, Ditmar Beci, ishte një lojtar që ere parë që luajti në Korçë. Dhe Merita Memelli u duk kur kaloi në superioritet numerik në fush pjesë të dytë, edhe pse nuk po shkonte të golë, por ama nuk la gjë pa provuar Starova, provojnë nga të gjitha krahët, ngriti mbrojtësa dhe krijoi çiftet anësore. Bëri zvendësimin e malës që e ktheun mes fush me detyrë specifike që bashkë me Alivonën të kaprin
zonat e gjysmë zonat vertikale të fushës dhe vendoseshin deri në sa herë që kishin topin ishin 2-3-5, po themi. Tani golin a njerë është edhe çështje fati. Ke Skënderbeu pas që ishin me gjysmëmenje sipas me, pra pretendonin që të kalonin sulm. Nuk është se bën një Catenaccio për ta majtë, tamam, se po do ta kishin vërtetësu më shumë jetë. Se minuta 84 ishte kur ishin golin. Ashtu si shkoi nesër 83 sulme dhe Maraloja, 85. 86 ishte po. Jo, më 83, 84 fix. 86 ishte goli, po ashtu si shkoi nesër. 83 më jaku e ke kur ishin gol, 83, 84 po themi. Në fakt ke edhe 6 minuta që shko ke extra time. Në fakt mund bën edhe 3-4 sulme aty po. Në gjykimin tim Skënderbeu e filloi lojën, domethënë edhe në fillimin e ndeshjes dhe dominoi për mua pjesën e parë të ndeshjes e dominoi Skënderbeu. Edhe pse për shkak të Rabiut që ishte gjithmonë i lirshëm në manovrën sulmuese. Ai e niste të gjithë manovrën e Skënderbeut. Edhe shanset e veta. Nuk është se neti pasiv. Topin në zotrim, topin e kishte më shumë në zotrim Skënderbeu fillimin e lojës. Dhe trajtoi veten si e kishte si një ndeshje të fituar ndoshta për shkak të kushteve të vllaznisë, si vinte vllaznia në këtë përmbajtje. Dhe ne kemi parë Skënderbeun kur që ka pasur rezultat, ka luajtur mirë, është mbrojtur mirë, ka vuajtur dhe ka fituar në ato raste që kur e ka konsideruar veten si sfidant më tepër po të themi, ka qenë një skuadër shumë solide dhe nuk ishte dashur të prodhoi shumë lojë, por është i dashur të riniset edhe i ka lojtarët e duhur për të rinisur, që nga dyshja e sulmit Liço, Rabiu, Emerat. Okay, dhe këtë ndeshje e trajtojmë falgërti e mbarova. E këtë ndeshje e trajtoi sikur ishte ai i dënuar për të fituar. Dhe ndoshta kjo ishte plus të kuqes, ishte një nga faktorët që soli këtë rezultat. Për mua, fitoria e parë e vllaznisë si jashtë fushë ishte plotësisht e merituar në Korç, pa tjetër që episodi i Prençit me karton të kuq vendosi diçka nga ndeshja, por mendimi im është që vllaznia edhe bëri një ndeshje shumë të mirë, që kur ishit 11-11, pra ishte një ndeshje e zgjuar nga anë e vllaznisë, e kishte venduar mirë me Melli, sepse, si që thanë të gjithë, kishte dëmtime, po kishte edhe pezullime lojtarësh, përveç dy krave mungonte edhe krymi, pra ishte gati gjithë boshti i vllaznisë, duke nisë që nga portieri që mungonte, dhe tre pikë me shumë vlera, lajmë pozitiv për mua është goli i Delajt në fund, 20 vjeçar që e dim shumë mirë që vllaznia çdo vit bën merkato dhe gjithë një akademi e tyre prodhon lojtarë të tillë si Delajt, dhe ky është një lajm pozitiv, aq më shumë 19-2004. 19 vjeç, po aq më shumë që kanë pas edhe një problematik me sa kemi lexuar në shtyp me Çobaj. Pra është një sinjal shumë pozitiv që vjen nga çunat e rinj të Shkodrës për skuadrën e Çobaj. Lidhet edhe me faktin e përplasjes me një përplasje. Në ideja që ato kapriçot që nuk shkojnë dot tek muri me Mellit, kështu që jo, në këtë histori. Duhet i dim, domethënë duhet i dim të pa ne po luajmë vllaznia, se ashtu duhet mos i dhënë. Por analizën e bëjmë mbi faktin ç'a shikojmë, edhe ajo ç'a shikojmë, edhe patjetër që kjo fitore e vllaznisë i shkon familjes së Alban Hasanit, që duhet ta themi që për atë që ka përjetuar, sepse ishte diçka e tmerrshme për gjithë botën e futbollit, jo vetëm për. Kjo është shumë e vërtet, natyrisht edhe panoj theksoi edhe në emër të skuadrës. Ngushëllimet më të sinqerta, nuk ka fjalë për një humbje të tillë, për humbjen e vajzës në moshën 17 vjeçare, e me gjitha të zoti dhënë të forcë ati dhe familjes, dhe ngushëllimet më të sinqerta për këtë ndarje dhe të mërshme të parakoshme nga jeta. E këshu që një histori të tillë, edhe Shkodra e kaloi me Melli, nuk doli për të respektuar pikërisht edhe atë moment që sekondar ai e shprehu, nuk doli për para mediave që ai e shprehu që ishin momentet e fundit. Mirë, kthehemi përsëri Bujar për këtë ndeshje? Okay, I shofim. Do të shohim në minutën e 4, kemi një moment ku pretendohet për 11 metër, është ekipi i vllaznisë faktikisht, do ta shohim këtë moment, që është mbrojtësi është në dy luftim, por që sulmuesi i Skënderbeut rrëzohet. Mendoj që një dy luftim i tillë nuk është në limitet e një fauli për të ndëshkuar me 11 metra. Por në limit është gati për të bërë faul. Nuk është në limitet thash për 11 metra. Gati për faul, okay, por nuk është në limitet për të dhënë 11 metra lloj kontakti.
Se më duket një kontakt shumë gjoks. Nga ana teknike për mua lojtari ka gabuar lojtari vllaznis. Edhe ka qenë tu gati. Dakor, pa je një lloj me mua, je një ditë me linjë. Okej, mendoj vendimi drejt që është vazhduar loja në këtë rast. Për të shkuar në minutën e 70 kemi një dy luftim midis Frashit dhe Malës, është ky momenti kur topin faktikisht e merr lojtari i Skënderbeut dhe Mala me qëllim, me dy duart e ka mbajtur nga mbrapa dhe është një faul i cili duhet të shkojë me karton e verdhë. Çudi që se ka dhënë verdhën aty. Ndoshta ka qenë shpejt, minuta 17 është. Ajo ishte ajo që tham, domethënë që që mund po që ishte, por nuk ka justifikim, pavarësisht sepse është shumë e dukshme, është pastaj kujdesi duhet deri ke minuta 10-12 që mund të tolerohet diçka, po pastaj kur kalon minuta 10-12, pastaj loja ka filluar edhe. Ka filluar fillon edhe shkëndija me njëri tjetrin. Sepse e ka marrë lojën mirë dhe gjunaqë që bëj këtë gabim mos japi. Sepse të ndodh një faul tjetër si ky. Pastaj nuk do ta ndëshkosh. Jo, unë dha autoritetin arbitrit gjyqtar. Sepse se je bujar. Okej. Pyetja e zavuruar. Do ja këtë gjithar, ndoshta fillimi, ndoshta mos më acaru. Se je bujar. Të me bujar, kundi bujar me zemrën. Bujari ka përvojën për të çdo lloj përgjigje se vazhdojmë moment tjetër. Rasti ajo që është shpejt për mua bie se ai ka dhënë karton 1 minutë 4 Boshnjaku mos gabon. Kështu që ja, dhe një argument shumë i sakt që nuk ka të bëj fare me kohën, kur ka ndodhur. Vazhdojmë, rast tjetër. Kalojmë në momentin e kartonit kuq të dhënë. Shikojmë që lojtari i Vllaznis Gruda mos gaboj, del merr topin dhe shkon në drejtim të portës. Është një moment që ti lojtari i hiqet mundësia e shërnimit një goli sepse del i vetëm përballë portierit. Pra mendoj që kartoni kuq është i drejtë në raste të tilla. Moment tjetër? Në raste të tilla. Kemi edhe dy momente do të shohim një pretendim tjetër për 11 metrash nga ekipi i Vllaznis, është ky momenti kur faktikisht ka një hapje të dorës nga lojtari i Skënderbeut, ka një hapje të dorës nga lojtari i Skënderbeut. Ka më të mirë. Si, edhe puro, jo penalti. Ka më të mirë te ti. Kush? Arbitri ka më të mirë. Në pas jo, shiko, është ka shpëtuar. Ai më vërtet them se unë lojtari është Gruda, që është një lojtar që i shpejt dhe gjithmonë më duket një brynë fyt. Në tilla ai rrëzohet më njëherë. Yeah. Tu ka një brynë, tu ka një brynë në fyt. S'ka ku vazhdo më ai ka turmë mund fytë ka brynë. Tani bëri një paralelizëm me një rast të gjumësit. Jo. Bujari, Bujari. Ano ditë bëri paralelizëm të drejtë me standardin e Bujari tha që Recepit, penallti i Recepit me Vllaznin, që duar prap ka qenë Gruda i ka vënë dorën në bar Grudës. E njëjta. Bujari, kjo nuk është diskutueshme, kjo penallti, kjo penallti Sulmuz, jo, se ishte faulli mbrojtësit të Rastit Bujari, ja nuk. Penallti puro. Të lutem zoti. Bujari, pse se thuti këtë që është penallti? Zoti Bujari ka salla. Jo, sepse mua më duket që Sulmuesi sa ka ndier dorën që ka hapur ajo është shtrirë më njëherë, më duket. Gjell? Kjo është shtrirë. Dakor, po, sa e ka prekur? E ka bryri në fyrë, okay, po zotë. Ata nuk e dim sa e ka prekur, ha? Me gjitha dhe. Tek Teuta, tek Teuta me... Me gjitha dhe. Tek Teuta me Dinamo ishte një soj. A i mbrojtësi, që ne thamë që Bujari tha ishte faul, apo jo? A është identike. Relative me mbrojtësit. Faul për faul, penalti. Bujar, nuk e kuptoj këtë amortizimin të ndë pastaj. Mbrojtësi i Korçës nuk interesohet nuk interesohet për topin. Asfare për topin. Se nuk ka shans ta kapi topin me shpejtësinë që ka Gruta, që është raket, kupton? Kjo është një edhe mua më gjan një penallti e pastër. Ai ka vënë dorën në sup, jo por gjithsesi pengim është pengim, është pengim i. Atëherë është pengim është penallti. Është pengim i Sulmuesit. Është pengim, thotë prekja më fundu dorzua prekja dhe nga presioni me argumente i panelit, është pengim tha, pra kemi të bëjmë penallti, më pëlqen Dietro e specialistit Moviolës. Jo, jo. Në fund Starova e bindi me argumente. Ndërkohë, përderisa është pengim, do të thotë është penallti. Moment tjetër. Po, do të shohim një moment tjetër kur kemi një karton të verdhë për simulim të lojtarit të Skënderbeut. Liço, është ky momenti kur Liço rrëzohet brenda zonës. Po duhet penallti dhe mund gjatë lojës. E ka bën direkt. Por e dha me replay.
E shikojmë që e kanë ngritur këmbën dhe është rrëzuar vetë. Pra nuk ka patur ndërhyrje të mbrojtësit. Okej, këto ishin për këtë rast, Pano fiton Kuksi. Pas dhe fiton me merit. Me merit. I shkoi fare afër barazimit me Partizanin, mos gaboj. Po, 4-3. 4-3 pavarësisht si shkoi loja dhe ka marr jo pak piknica. Dhe jo vetëm kaq, unë shikoj kompliment tani ca. Unë shikoj që Kuksi tani ka një fizionomi loje, mos ta harojmë fitoren që ka marrë edhe në Korç, pra në fusha të vështira, barazimin me Teutën, më në Durrës, lojën e mirë me Partizanin patjetër. Lojën e mirë prapë me Tiranën edhe pse humbi dhe më duket që Kuksi ka ardhur në momentin e tij më të mirë. Po edhe pse ndeshja sot duhet thënë që kishte dy tablo, sepse pjesën e parë ishte shumë më mirë Kuksi se Laçi, kurse pjesën e dytë Laçi filloi të merrte pak territor dhe kishte ai raste. Momentin më të mirë të Laçit godet Kuksi dhe godet me një lojtar i cili me Partizanin është ndryruar që në minutat e para, mos gaboj minutën e 10. Dhe shikonin që Nica bën të njëjtin lojtar shumë të rëndësishëm në një ndeshje pasardhëse. Pra ai ka qenë sot njeriu i ndeshjes. Dhe jo vetëm ai, interesant është edhe Latore. Është futur, ka shënuar, edhe në Kukës ka shënuar me Erzenin në fakt. Dhe normalisht në çdo skuadër që do ishte do ta fillonte ai nga fillimi. Po vazhdon Latore të futet në ato minuta që i duhet Kukësit. Dhe kjo ynte arti i menaxhimit lojtarëve nga Nica. I ka të gjithë të gatshëm, sepse Abdo sot ishte lojtari që ndryshoi gjithë rrjedhën e lojës, po themi, ndryshoi sistemin e lojës në 4-2-3-1 dhe ishte ai që shënoi, ai që i dha thellësi Kuksit, që fillou aksione pafund dhe u bë një Kukës shumë racional. Po, ajo cerisia tjetër e Nicës. E përmenda sepse ndeshin e kaluar, pra të nxirësh një lojtar si Abdo, minutën e 10 mos gaboj me Partizanin. Duket se themi ndonjëherë që e humbet atë lojtar. Ndërkohë që jo, ja ku e kemi Abdu sot, që ishte lojtari i ndeshjes. Patjetër dhe Salami, po për mua po bëhet një nga sulmuesit më të rrezikshëm të kraut në kategorinë superiore. Por ama duhet përmendur sot ndryshimi i pozicionit të Hasës. Mua mbri shumë përshtypja dhe interpretoi në mënyrë të shkëlqyer, jo vetëm në fillimin e ndeshjes me ato goditjet që ai ka në repertorin e tij. E mësuar me një as që e ka filluar lojën gjithmonë në e djathta dhe futej na brenda me të majtën. Por atje në majtë sulmit ka bërë rolin të shkëlqyer të dyja rolet, qoftë në rolin e pikës referimit e njëtore, po qoftë edhe të një nën çifallse kur vinte në zbritje për të kapur me shpejtësi të dy pasaj sulmuesit ansor. Merita është e stavri Nicës i cili duke rrugulluar ekuilibrat në skuadër, duke qenë skuadra në ekuilibër, si në fazë defensive, si në fazë ofensive, ka bërë që këto lojtarë që po aty kanë qenë dhe i ndihmon skuadrat që dalin to që kanë pak më talent që të binë sy këto që përmendet apo jo. Okej. Maca Zeza Çocoja Gerti ka vjet të katra ndeshjet e ka humbur Laçi me Kuksin. Kuksi ka fituar dy herë në Kukës, dy herë ka fituar në Laç, fiton prap. Do ta quaja një lloj hakmarrje në thonjza e Nicës për skuadrën që e largoi pas atij barazimi, sepse thoshta pak më tepër të përmbajtur dhe s'do kishin nevojë të ndronin tre trajnera siç kanë bërë deri tani. Por janë punët e klubit e din vetë. Më pëlqen sepse pas atij fillimi shumë trishtues dhe të pashpresë me 4 humbje, tani kemi 3 fitore, një barazim, një humbje për skuadrën e Kuksit, dhe që po duket sikur po futet në shina. Abdu ka qenë javën e parë lojtari që është evidentuar. Salami absolutisht është ai që spikat që bien sy, padyshim në pjesa tjetër, por këta dy doja ti. Kjo situatë deri në fund shumë të shkoj. Ti përmendja dhe okay, Kuksin unë mendoj që ta ketë vështirë për të shkuar në Final Four, po gjithsesi aty detyrat po objektivi për qendrim e kanë ato. Po pra. Një objektiv domethënë mallore ka çdo skuadër, po. Kuksi se i tha të gjitha ka një pikë. Po ajo që më pëlqen, ta mendojnë gjitha ekipet mirë tash për të fituar me Kuksin, sepse është shumë i vështirë ky, kaq. Ajo që pëlqeu ishte që edhe pas golit par më pëlqeu që vazhdoi kërkon te golin e dytë. Alban e ndihmoi. Po të keni parasysh edhe kur siguroi Rezel që filloi që ajo që thotë Starova që Laçi po merrte çik territor, po shkonte ishte pak më rrezikshëm. E kaluam menjëherë me 5 mbrapa, 5-3-2, bloki ulët dhe dilte kundër sulmonte. Edhe kishte ato raste që u shfaqen erdhën nga kjo lëvizje.
Okay. Tre redaksione e rinisja të shpejta tek, dhe tek largje pastaj mungoi ai pasimi fundit. Nuk e di, ai nuk ishte dita, ha. Qëllon që nuk ke, nuk jen atë. Me gjë kapi Albani në fakt nuk e mendoja që të ishte kaq i varur nga Tresa Laçi. Domethënë, sot Tresa po ishte edhe Kurti, nuk është mungesë pak, edhe linja e djathtë. Po themi jemi mësuar me Tresën, me Laçin që domethënë në atë 30 metrat e fundit ndryshonte marsh, ndryshonte pasi fundit, ndryshonte goditja drejt portës. Sot mund duken më dobët edhe Ujka, edhe Melo, edhe Sobuvale, mos gaboj, si e ka Sulmusi, por që më duk një Laç që nuk ishte atje tek porta të ishte deciziv, si që ka qenë deciziv. Mungoj gjithë një gjiri djathë në kuptimin, në sidomos Kurti dhe Tresa që njën prej kosh bashkë edhe kanë mardhinje të shkëllqyën në loj me alternimet që bëjnë me njëri tjerën, me mbështetjen apo me pjesmarjen në mbrapa shpinës. Kështu që kraut djathë për me Mjakin, po thuaj se nuk funksionoj fare. Ishte pa pjesmarja dhe Bajrama ishte aji që bënde pak më shumë volum atje në atë kraut djathë. Okej, naturisht, dy sfida këto cilat bujar kemi raste në të kuksi me Laçin? Jo, nuk kemi raste. Okej, ka qënë ndërkim serios. Në dritë mjërët, ja nuk ka patur problem. Jam isha i bindur, tha me Melli, që pregja duke parë disa herë, duke gjuar dhe zërin e specialistëve në studio, do të shikonte më me qëtësi rastin. Okej, mirë, shkojmë të shofim dy kronikat e kategorisë partë, ndeshjeve transmituara në MSN 24, fitoren e flamurtarit me Elbasanin dhe fitoren e Vorës sot me Kastriotin. Flamurtarin poshtë i Elbasanin me rezultatin 2-1 në ndeshjen e vlefshme për javën e 8 të kategorisë së parë. Sfida mes pretendentëve për Superligën u fitua nga Vlonjatët që vuajtën jo pak për këtë 3 pikësh. Olivera ishte vendimtar për kuqezin në këtë përballje teksa shënoi golin e parë në minutën e 30 dhe asistoi në të dytën në minutën e 51 ku shënoi Dalanaj. Golin e vetëm për Elbasanin e shënoi Bobi në minutën e 90, por që kishte vlerë vetëm për statistik. Vlonjatët e nisën në sulm sfidën, por gjej të gatshëm portierin e miqve. Reagimi të besuarve të Neville Detes nuk vonon pas një tentative nga jarzone, por mbi kuadrat. Kuqezin në krahun tjetër ka një mundësi të mirë në minutën e 20 me Antoni, por goditja nuk është e saktë dhe sfera përfundon larg kuadratit edhe në aksionin pasardhës. Megjithatë, një gabim në mbrojtje e miqve lë të lirë Oliverën që nuk fal me të majtën, teksa dërgon në rjet dhe jep avantazhin formacionit e Emiliano Çelës. Elbasani nuk arrinte të reagojë dhe në fund të pjesës së parë është sërish Olivera që godet me të majtën nga një goditje dënimi, e cila përfundon jashtë për fare pak. Edhe pjesa e dytë sërish me Vlonjatët më kërkues, që shfaqe rrezikshëm në zonën e miqve duke fituar këndore. Presingu favorizon Kuqezin që dyfishojnë sërish me Dalanaj, i cili merr një top në qendër të mbrojtjes nga Olivera dhe nuk e ka të vështirë të shënojë. Tentativa e Karakaçi direkt nga goditja e dënimit është shumë pak për formacionin e Neville Dedes, ndërsa sërish vendasit i afrojnë golit me Di Stefano. Rasti më i mirë për Elbasanin për të shënuar vjen në minutën e 60 me Bobi, i cili godet me kokë, por Aldo Teqa bën mrekullin dhe largon sferën që po shkonte drejt rjetës. Elbasani i dhe të gjithi për para dhe lë hapsira nga të cilat edhe mund të ndëshkojnë nga kundër sulmet e rrezikshme, por Kuka nuk lejon më prekjen e rjetës. Loja është e hapur dhe rastet nuk mungojnë në të dyja portat, por ata që shënojnë janë lojtarët miq, të cilët riapin ndeshjen një minutë nga fundi me anë të Bobi. Goli ka vetëm vlerë statistikore pasi 3 pikët i festojnë Vlonjatët, që ngjisin shkallët e renditjes dhe ngushtojnë në vetëm një pikë diferencën me Elbasanin, i cili nga ana e vet pason humbjen e dytë në këtë tetë javë. Që ndeshja më e dobët që kemi bërë ne, nuk ka shpjegim që mund të them që një episod apo diçka tjetër. Ishim ritëm shumë të ulët sot. E kundërta e dy javëve të pushimit, po në fund fare meritoi flamurtarin. Gabuam ne këto dy raste të golëve. Unë shikoj kampion. Dhe sa ne punojmë për ditë me seriozitet. Ekipi më ndjek. Tani më kemi filluar gradualisht edhe filozofinë time të lojës. Ekipi po e përputh mirë. Pra po kënaqemi me këtë lloj mënyre lojës po kërkojmë. Pa tjetër që unë shikoj, gara është shumë e vështirë, janë ekipe shumë të rëndësishme. Kapiteni Kodra dhe
kaq mbaron. Vora rikthehet e fitorja në kampionatin e kategorisë parë pasi kësaj here triumfoi 3-2 në transfer ndaj Kastriotit, edhe pse vendasit kaluan të parët në avantazh. Mitja doron të shënojnë dhe në fund dalin me pikët e plota, duke hedhur pas ato humbje me të njëjtin rezultat në fushën e tyre me Bylis javën e shkuar. Vora është më rrezikshme që në minutat e para, madje duke pretenduar edhe penallti pas rrëzimit të zonta Avdiut, por për gjyqtarin gjithçka është rregull. Kastrioti shfaqet rrezikshëm vetëm 1 minutë më vonë. Rruçi është në pozicion dhe devion në këndore një goditje të rrezikshme. Dhe pikërisht ekzekutimi kësaj këndoreje, sjell edhe golin që zhbllokon sfidën. Jonathan da Silva godet sakt në kokë dhe shënon për formacionin e Ramaz Andreut. Kundërpërgjigja e Vorës është e menjëhershme me Tafa, i cili godet bukur me të majtën dhe baras peshon gjithçka, duke çuar rezultatin në 1-1. Tentativa nga distanca e Çelës është e gabuar dhe 45 minutat e para u duset të mbylleshin në barazim, por një top i rëmbyer nga Rabosta në fund të pjesën së parë, bëj që kapiteni Vorës të dali vetëm për ball malaj, dhe për të ishte loj fëmijës ta qoj topin sërish në rjet, duke e qua në 2-1 rezultatin. Vora e nisë në sulme dhe pjesën e 2 duke e goditur nga distanca me Avdiun e Raboshtën, por pa shënuar dot. Nuk arrin të bëj dot gjë as Mehmeti në kraun tjetër që tenton goditjen direkte nga distanca. Megjithatë, Ruçi imposhtet sërish në minutën e 70 dhe rezultati shkon në 2-2. Futbolistët e Kastriotit gabojnë fatalisht në minutën e 80 teksa lën hapësirë në mbrojtje. Dhe kundër sulmit të besuarve të mërgjyshit është vrastar. Prenga shënon edhe golin e tretë, gol që ka vlerën e 3 pikëve për Vorën, e cila nuk i ndahet grupit të skuadrave të Kreut, duke mbetur një pretendente e fortë në garën për të ngjitur në Superligë. Mërgjyshi mund t'i gëzohet edhe faktit se skuadra e tij ka sulmin më të mirë në këtë kategori deri tani, pasi askush tjetër nuk ka arritur të realizojë 21 gola në 8 javë, ndërsa Kastrioti lëshon ndjeshëm terren dhe çdo të bëhet me vështirë për të rikthimin e elitë. 3-3 pikësh i hartë për skuadrën e Artan Mërgjyshit në zurinë e saj. Pjesën e dytë e nisëm mirë, pa i gol na futi pak në tresni. Gjithsesi është një skuadra që po shfaqet, nuk po rregullojmë dot atë ekuilibrin në mbrojtje sulm. Jemi skuadra që kemi shënuar shumë gola, por nga ana tjetër psojmë dhe derisa të rregullojmë të ekuilibrin do të kemi këto probleme gjatë kampionatit. Nisë mirë lojën duke realizuar një gol, por ajo që unë do të them është që në neshin e kupës një pjesë lojtarëve ne vlerësuan dhe arritëm që ta fitonim lojën deri në fund me ritëm të lartë, e cila na dha, harxuam shumë energji, shpenzuam shumë energji. Kështu që ne nuk e kemi akoma skuadrën për të përballuar dy ndeshje, sepse kemi 3 dhe 2-3 lojtarë kemi dëmtuar dhe kjo na penalizoi edhe sot. Vërtet, shpenzim energjish. Gjan kategoria e parë është bomb për rivalitetin që ka. Nuk do t'ju ke niveli se ju unit ka teknik t'u që mund t'a thonë, po që nështë të këshim bërë këto parashikimet që do ishin një apo dy skuadra, por në fakt po të regojnë që minimalisht do t'jem 5 skuadra, do të Flamurtari po rikthehet, Elbasani është aty, Bylysi po provon të bëjsh të shkëputin e parë. Apolonia Vora është një lloj befasie për mua, realisht nuk e prisja Apolonia në këto nivele. Vorën e përmend apo? Është Apolonia Bylysi javës tjetër. Vora është interesant. Sulmi më i mirë prodhon gola pafund 21 gola. Kush është Apolonia Bylysi javës tjetër? Pra javën tjetër, kështu që por nëse kalon dhe Apolonia pastaj Bylysi po bën këtë hapin që Bylysi është e kemi thënë se 7 fitore, një barazim as një humbje, kolona 0 humbjeve dhe 7 fitorin s'ka Apolonia. Janë ekspert Apolonia një humbje. Edhe Apolonia një humbje, jo, mirë, pras për Bylysin që aty janë. Po fitoi Apolonia, ja ku dolën 1-1. 0 humbje me 1 humbje ka diferencë. kam lavin, po fitoi Apolonia, dalin nisoj. Mirë, më po tani po bëjmë analizën e kësaj. Apolonia s'ka pse të jetë surprizë, sepse ka një grup lojtarësh që i ka prej vitesh bashkë, që vinë nga ekipet Zinxhir, përmend tu Maksutin, janë lojtarë me shumë vlera, domthonë që janë një grup që kanë kohë që janë bashkë dhe kanë krijuar automatizëm. Të lutem Ardi, këto ekipet Zinxhir të Apolonisë se pas sot një ndeshje të 19-të së Apolonisë dhe pash edhe unë edhe 17-të në fakt. Dhe kur pash pesë afrikan, fal, pano. Pesë afrikan këtu në 19-të në Apolonisë. Të ndërpres këtu sepse 2004 që ka dalë nga 2004, 2005 e Apolonisë ka qenë një ndeshje vërtet, pastaj ajo që thoni ju,
që 2006 edhe... Po pra, një vit më parë që mori pjesë në Champions League-ën e të rinjve, edhe ky është 2006 edhe këtej nuk është se ka në një brez, nuk ka pritshmëri, i ka të moshat e vogla. Ama në 2004-2005 e ka pasur ekip shumë cilësor dhe janë po ata lojtarë që po e mbajnë këtë Apolloni këtu me përforcimet që ka me atë trajnerin spanjoll, kështu që duhet të them që është te kjo pjesë pretendente pavarësisht nëse klubi ka ambicjet si që kanë të tjerët që janë në këtë grup të 4 apo të 5 skuadrave, apo jo? Sepse në e mësuar me Apolonin që... Do me thënë që po e bezdisin Elbasanin edhe Bylisin edhe Tamurtarin, a? Është pak për thënë. Me plot merit e gjithë 5-shja që është e diferencuar. Jo vetëm krasi me këto konkurentët. Absolutisht. Ka dhe golat në favor. Po të shikosh, Apolonia ka sulmin më të mirë dhe mbrojtjen më të mirë. I krisht, po të 5-17. Që është një tregus. Po gjithsesi rikthimi i flamurtarit po futet në shina, do duket sikur ato barazimet e kushtëzuan sa do pak, se është po është skuadër, është projekt që është dërtuar për të ardhur, pra për të ardhur në elitë, në elitë të futbollit, kështu që ekipet e Bylisit do bëjnë ndeshje me Elbasanin, duhet të rregullojë këtë. Elbasanin do bëjnë ndeshje me Apollonin, prandaj ta thash. Kështu që duke filluar duke bërë ndeshje të vështira dhe me ekipet që janë pretendent kjo kaçja, do duket dhe se sa, në qoftë se do i fitojë edhe këto, atëherë shpëton. Unë nuk e di qoftë mund ta bëj tani një parashikim, po kam përshtypjen që do jenë tre ekipe që do vinë nga kategoria e parë. Do rajnë të tetin e këtë vit po do kemi një. Okej, okay, për të parë se çfarë do ndodhi. Një garë më vete dhe një dinamit. Natyrisht sfidat e ditës që kemi hyrë mbyllin dhe kuadrin e kësaj jave të nën fazës parë, java e fundit e fazës parë. Me Elban Gjiani nesër nga Selman Stërmasi, Tirana e Gnatia. Interesante Starova. Për të parë agimin e Tiranës pas humbjes në derbi dhe përballë ka Gnatia. Sepse Gnatia është ajo që kryeson klasifikimin edhe nuk shpenzuam qoftë edhe një fjali, por ndeshja është nesër. Dhe kjo është shumë e vërtetë dhe vetë vërtet vjen edhe nga njerëz të cilët pavarësisht se Gnatia nuk luan sot, duan edhe një fjalë sot. Po. Tashti më thon drejtën, ajo Final Four i jep nga i mundësi këtyre për ta bënë në hap pallzo. Që do thotë Tirana vjen çik me kokën ulur, se ka humbë derbin, e Gnatia do të rikonfirmoj vetën që unë jam skuadra për kampion. Kjo është vigjilja, kjo është situata. Lajmi mirë për Gnatia në është rekuperimi Duamenës, sepse pritej, në më dhënë që fillimisht të fol për një munges të tim në eshen me Tiranën, nesër është rekuperuar, si pas asaj që lezëm. Nesër është big match. Është... Big match, Gjani, big match. Thjesht vetëm tereni që kam përshtypjen nuk do lejoj të shprehet maksimalisht te Gnatian apo te Tiranën. Dhe këtu do doja ndoshta në një fush tjetër më cilësore për të parë vërtet cualitetin që kanë lojtarët e dy skuadrave. Shtoj edhe pikën 2 që vjet fitoi Tirana shumë lehtë. Vjet ka fituar lehtë me Gnatian? Po. Ka fituar me 13-0, 12-0 në fush atje, kështu lirshëm fare. Shive edhe historinë. Historinë e diu shumë mirë. 1-0 ka fituar vjet se Mastermasi ka. Jo, ta them unë historinë. Ndeshje që u dëmtua qefalia java dytë, pritje pafund të Bekajt, fitoi Tirana. Saktë. 2-0 fitoi. Po, si ishte rezultati për 2-0? Fitore minutë fundit me skuadrën e Shtim Duros, që edhe ajo si ishte për 1-0. Pastaj dy tjerë? 1-0 ose 2-1. 1-0. Si ishte dy tjerët? Kemi një situatë. Kemi një situatë që nuk ka lidhje me fare asme. Lehtësisht me vjet ose me parë vjet. Kemi Gnatian, e vendit parë që ka dalë, ajo është edhe vjet. Ti dhe pozitë. Jo, unë e kam ke fusha. Që jam skuadër elitare, thotë që duhet marrë kampionatin. Është nga fusha me cilësin më dobët që me cilat duhet futbol. Edhe Tirana që vjen me kom tok, sepse ka unë derbin. Po duke parë cilësin këtu e kam. Dhe cilësin që kanë dy ekipet, mendoj që ndoshta mund të çalojë diçka. Pse zvika Ignatia me kom tok, vjen vetëm Tirana? Yes, s'ma kuptova. Ignatia vjen me objektivin për të treguar që unë jam skuadra për të qenë kampion. A kupto. Dhe pse kanë kosa të dush, ka plot kose. Final Four-i. Po dhe një barazim tre faza. Me një ato se ka për të ndërtuar moditetin. Shiko, po ne them që është një ndeshje sfide për treguar që ne jemi. Vazhdimësia. Unë besoj se nesër nuk fjalë të mira i ka marr gjithkohës, puna është vazhdimësia. Unë besoj se sot nuk hyn fare në llogari Final Four. Kjo është një ndeshje prestigji për dy skuadrat, për ato që Starova thot për Tiranën për të bërë kthesën, po themi, dhe nuk ka rast më të mirë se sa kjo ndeshje për të bërë kthesën, ashtu siç kundër Egnadia me kthimin e Duamenës për të vënë plotësisht kandidaturën për të arritur objektivin këtë vit titullin kampion.
Dhe në kraun tjetër, Partizani. Do të vazhdoj, sepse ka me Erzenin e katë, Arena e Demave, faktisht për të vazhduar, për të marë, Partizani praktikisht... I ka të gjitha në favor Partizani, qoftë anën psikologjike, qoftë pikët, qoftë ndeshjen bonus që ka edhe me Teutën, por sigurisht që nuk është e njëjta ndeshje si në derbi, është një ndeshje më specifike. Në qoftë se ju keni dëgjuar këto kohët e pushimit të kombëtares dhe në këto javë kampionati diçka për Erzenin më thoni, unë për vete nuk kam dëgjuar, punon në heshtje të plot, dhe kur punon në heshtje të plot, vjen si një skuadër surpriz që jep gjithçka, sepse lojtarët që kanë në përpëria japin, e kanë ndeshjen e jetës me Partizanin, me Tiranën, me Egnatin, me Vllaznin. Po që, shu që është në rolin e sfidantit Partizanit dhe duhet, kjo është ndeshje për Partizanin është më e vështirë se sa derbi. Po që është i dënuar të fitojë. Po patjetër. Patjetër sepse ka treguar dhe në gjithë kampionatin ndeshje lojtar ka, organikën e ka, mund të them që psikologjinë e ka, mund të them që fizikun e ka, lojtarët e ka. Mendoj që është një ndeshje që jam vetëm dakord me Adin në një pikë që është ndeshje shumë specifike, sepse edhe Erzeni ka lojtarë brenda që din të luajnë në futboll dhe të vinë në vështirësi. Pra duhet të ketë shumë kujdes dhe mos vi me euforinë e pjesës që unë fitova me Tiranën dhe ndoshta mund të prishi komplet balancën e Partizanit, jep të vazhdimsinë që shumë skuadra kërkojnë dhe që Partizanit i ka munguar në javët e para, bëhen 3 fitore radhazi dhe bëhen 4 në 5 ndeshjet e fundit. Kjo besoj se do ta fuste plotësisht në atë shinën e pretendentit kryesor për përfitimin e titullit. Përfitimin e titullit. Të gjitha ndoshta i kanë në favor Partizani. Po. Ndoshta edhe që luhet në Arenën e Demave ndeshja nesër. Por Erzeni nuk është kundështar i lehtë, ajo që ka në disfavor Partizani është lista e gjatë e dëmtimeve që i shtohet De Sota, dhe duke parë formacionin tip të Partizani që ka luajtur në Champions League, nëse shkojnë në 5 titularët që i mungojnë Partizanit. Gjithsesi, organika e Partizanit prandaj është e plot që të përballojnë një kampionat të gjatë që nuk është as në ndjavë, po është 36. Është shumë i madh që ka Partizani për përballuar kaq shumë. Ndryshimi është se na ndigjojmë shumë dëmtimet, po fakti është që këto që po luajnë po lymë më mjesë ato tjere që quen që janë letarë dëmtumë formacion. E thamë në derbi, apo jo, Sarova mori me gjithë respektin për Adrojnë, thë, po luan, po e bën, Murata e tha që të mos ndijet mungesa e Adrojnë, apo e Bincukaja për mbanë, e tjerë. Nëse sheju pezullua me dy humbje, po humbje nesër Ahmada i bjetë pezullua dhe i dhe më thëmë me sistemin e Tiranës. E shumë sheju me dy humbje o pezullua, në ndinin time. Nuk lejohet më shumë se një pezullim, dy pezullime... A, është në regulore, është në regulore, është kodi punë. Me Tirana e Gnatia do t'jemi sot në orën 14, në komentin e Alban Gjianit, e mëti në orën 17, me Erzeni Partizani, ka që për sot, ne do të vazhdojmë naturisht në studion tjetër paralele dhe diskutimet për këtë javë, apo për brakleshjet, ju presë nesër në skanën e superiores. Miru pafshim.